Atë gjithve, sot do të flasim sërish për zgjedhjet e 14 majit, ose më sakt për realitetin politik që ato i treguan shqiptarve në kutinë e votimit. Patëm një kalcifikim të partisë në pushtet, në të gjitha segmentet e pushtetit, së fundi përfshirë dhe atë në pushtetin lokal, ku nga 61 bashkit e gjithë vëndit, vetëm 7 opozita arriti të marë, dhe ato në qytetet të dorës e dytë dhe të dorës tretë, ndërkohë që në gjitha metropolet u votuan kandidatët për pro-kandidatëve të partisë në pushtet. Në fakt, ndodhemi për para një situate politike do në që kemi një të vjetër që vazhdon të vjetërohet gjithnjë e më shumë dhe një të re që në politik që ende nuk duket se ende nuk polind. Kjo u duk sërish në kutit e votimit, ku pati një mosbesim, thuaj se total nga zgjedhësit, pati një bojkotim masiv, sidomos nga të rinjtë. Përse nuk po lindë e reja? Pikërisht, ky do jetë tema e emisionit të sotëm në pjesën e parë dhe në pjesën e dytë të ti, ku në pjesën e parë kam një tëftuar, është drejtuesi i lëvizjes thurje, zoti Endrit Shabani. Zoti Shabani, mirë mbrëma, falenderoj për ftesën. Falenderoj për ftesën. Rezultati i nismës suaj, besoj, ishte zhgënjues, apo jo? Jo, si ishte fare zhgënjues. Më lejoni t'ju korrektoj, të thuar që e reja nuk po lind, do thotë që nuk ka. Që të thuar që pse e reja nuk është rritur, do thotë që t'kesh padurim. Edhe unë e kuptoj padurimin, është i kuptueshëm, kemi 33 vjetë që kemi ngecur, edhe normale që gjithë duam që të kjo përmbysë e brënda natës. Nuk të përmbysë e brënda natës, nuk është përmbysur në asnjë vend brënda natës, dhe të doj kone vetë. Është një maraton, e cila gjatë gjithë, nëse kini marrë pjesë në maratona, se cili ka ritmin e ti, por në fund fare është një rrugë e gjatë. Për në rast e nisë mësturje, ne kemi nisë në 2021-ën, pra aktivitetin tonë politik, pra kur nga një lëvizje shqiptare civile u regjistruam në regjistrin e partive politike, dhe kemi dyfishuar rezultatin. Pra kemi dyfishuar rezultatin kudo që garuam, në Tiranë, në Kukës, në Lezhë, në Korçë, që do thotë ka një rritje graduale të nisë mësturje. E dyta, për herë të parë, një grupim i cili nuk ka lidhje me ishë partinë e punës, apo nuk ka arë si produkti konflikteve brënda partive, është krijuar, është regjistruar në zgjedhje dhe ka fituar. Ne kemi fituar 5 mandate në bashkitë ku garuam dhe për herë të parë të kemi mundësi të provohemi, të testohemi, të shikojmë se si sillemi brënda institucioneve. Kështu në këtë pikë është rezultat optimist. Ju thoni është maraton mirë, po në shumë vende të tjera, për shembull Bullgaria më kujtohet tani, domthonë të paktën 2 herë ka reaguar jo përmes një maratone, përmes një sprinti. Bajmënd do në rreth 20 vjetë më parë, 20 ca vjetë më parë, trashgjimtarin e frontit mbretëror, Borisi, për 20 ditë u shfaq, bëri fushat 20 ditë, mori pushtetin. Ndërkohë, një vit më parë, disa të rinjë, krijuar një lëvizje, dhe me njëherë, u bën faktor qeverisës. Pa tjerë. E njëta gjë ka ndodhë në Slovaki, e njëta gjë ka ndodhë në Rumani. Bulgaria më kujtua për momentin, por... Pa tjerë. Përse do nuk po kryohet frym, se do ju nuk besoj se ndjeni në një frym, se po të kishte, ose pyetja me drejt për drejt, si e shpegoni që do në këtë bojkot ekstremal në zgjedhje? E sigur të shë ju s'keni dhe nësë një dorë në këtë pikë. Pra, si media, keni vazhduar të mbani, të konsolidoni partijet e vjetra. Për këtë bijem dhe akord. Që duhet bëni më tej, përdo, hapsiri ju është dhënë? Jo, jo. Po ju keni qënë, ju dilin në televizion më shpesh se unë. Po, është si puna qadrës. Pra, qadrën, media nisë më sturje, ja jep gjatë gjithë kohës kër është djelë, kër fillin shirë dhe ja merë. Pra, shikoni, monitoroni kohën, kur është transmituar nisë më thurje gjatë fushatës. Ky televizion bën për jashtim, sepse na është dhënë hapsirë edhe në lajme, edhe në premisione. Pjesa më e madhe e televizioneve kryesore, cilat ne i paguajmë edhe me taksa, se i subvencionojmë, ju kemi dhënë dhe i pasuri publike, ne e kanë mbyllur derën. E para, e dyta, është retorika. Retorika diku me qëllim, diku pa qëllim. Pra,
ky padurimi që pse s'po bëhet e reja, e kthejmë në profecive për mbushse. Dhe i themi njerëzit që orës bëhet, këtu s'ka, duhen këtu në Angele o Sali Berisha me Ilir Medhen o Edi Rama. Ndërkohë që të rinjt janë këtu, po përpiqen. Çka ka ndodhur në vende tjera? Ka një studim të Universitetit të Oxfordit të publikuar vjet, i cili ka studiuar lëvizjet e reja në Ballkan, në Evropë, po kryesisht edhe në Ballkan. Janë kushtet për sistemi zgjedhor, është normat sociale, mënyra se sillet votuesi etj. Etj. Të cilat krijojnë kushtet për ardhin e menjëhershme të disa partive të reja. E vërteta është që sa më shpejt të vinë, aq më shpejt ikin. Pra, ju sot raste kur për 40 ditë një trashëgimtar Froni etj. Etj. Vjen bëhet president, ku është sot? Pra, e njëta gjë do të ndodhë në Slovakia. Si erdhi iku. Ashtu vinë, ashtu ikin. Pra ne kemi nevojë për transformime të qëndrueshme. Por ndërkohë sistemi zgjedhor në Shqipëri është pengus. Pra, po të kishim sistemin e Kosovës, nisma thurje sot do të ishte në parlament. Dhe jo nisma thurje, po 10217 njerëz që votuan 2021-shën për nismën, sot do kishin një deputet. Në pak, është barazhi 5%, vërtet ka proporcional kombëtar, po barazhi 5% dhe një nga politikanët më të rëndësishëm të Kosovës, veton Suroi, i lëvizjes Orangeli jashtë, sepse arriti vetëm 4.8%. Shikon, kështu që ju don të 4-5% që ende jeni larg. Jo, sepse në këto zgjedhje në bashkitë ku ne garuam e kaluam 5%. Por thelbi është këtu. Nuk është çështja tek ajo thresholdi, tek kufiri që vendosim. Thelbi është një votues në Ikuksit në zgjedhjet 2021 e kishte pragun 35%. Po, vërtet është. Në Gjirokastë kishte 25%. Pra jas nuk shkonte fare vetëm për nismëthurjes se ishte sigurt që ishte votë djegur. Kjo e cila krijon kushte për atë që quhet si gerrymandering, duhet eliminohet. Dhe kjo është eliminuar, Slovaki nuk e ke. Prandaj vinë e ikin partitë reja. Sistemet proporcionale prodhojnë në shumë vende prodhojnë qeveri koalicione, të cilat krijojnë hapësira për të rinjt etj. Etj. Pra, këtu kushtet janë disavantazhuese. Ama e vërteta është që ne ja kemi dalë të thyem miti që këtu sfitohet. Pra, deri edhe në këto zgjedhje, miti ishte që kot lodheni është votë djegur, të rinjt nuk fitojnë. E vërteta është që të rinjt kanë fituar, pra ne fituam. A është kjo fitore e mjaftueshme? Jo, absolutisht jo, jemi jashtëzakonisht larg. Por kemi fituar, do jemi brenda në këshill. Nga aty do kemi mundësi të rrisim transparencën, do kemi mundësi të flasim, do kemi mundësi të bëjmë ca debate që sot ne i bëjmë. Çfarë debate do bëni? Po e para ka të bëjmë buxhetin. Për shembull, ka një diferencë, për shembull në rast të Tiranës. Ka një diferencë midis taksave dhe tarifave. Këta kanë mbledhur, kanë planifikuar për 2023-shin, sepse aty s'ka si debat. Dhe e ngriti këshilli i bashkisë ngriti dorën që do mbledhin 5 milionë euro për tarifën e pastrimit dhe do kanë planifikuar të shpenzojnë 3 milionë euro. Pra, e cila është e paligjshme. Kanë mbledhur 8 milionë euro më shumë se ç'i duhet për të shpenzuar. Dhe ende është e paqartë se ku do të çojnë këto para. Ky është një debat. E dyta, transporti publik që ne kemi diskutuar edhe këtu gjatë fushatës. Sot, nuk e di nëse ju e keni provuar, transporti publik në Tiranë nuk është digjitoz për kryeqytetin e një vendi në mes të Evropës me veçanë e tretë. Kjo gjë ndodh, është lehtësisht e zgjidhshme, po ndodh sepse janë vendosur 11 koncesionarë, cilët kanë kontrata që lidhen janë votuar në atë këshill. Ajo që ne propozojmë është një nismë vendore për të anulluar këto kontrata dhe për të dhënë Tiranës si transport publik të unifikuar. Duke qenë se do e çojmë, ata janë të detyruar të thonë pse nuk e duan këtë. Janë detyruar të mbrojnë këto kontrata koncesionare. Pra, praktikisht këto debate që ne i bëjmë në media, do i bëjmë këshill aty ku vendoset. Do rrisim transparencën, do rrisim presionin dhe me shpresë do japim qytetarëve një model se si bëhet politikë. Dhe e vërteta është që pavarësisht se ne nuk kemi pas pushtet, kemi pas raste ku ju jemi imponu partive të vjetra. Flas rastin e reformës së sistemit zgjedhor. Ishte një temë e cila për 30 vjet ishte konsideruar si domeni partive politike. Asnjëherë publiku nuk ishte përfshirë në reformën zgjedhore. Ne ja dolëm që dal nga dal, e megjithëse ishim si jashtë, krijonim një koalicion të gjerë për t'ia imponuar reformën zgjedhore partive politike. Duke qenë se ne nuk i kishim mekanizma për të ndryshuar, nuk u bë siç e kërkuam ne, po u bë. Pra pati një hapje të listave, pati një zhvendosje. Jemi imponuar për plazhet. Aq sa mundësi kishim ne së jashtëmi,
pati një ndryshim të ligjit për plazhin. Ne do ta vazhdojmë atë betejë. Kështu do vazhdojmë disa betejë të ndryshme të cilat me aq instrumente sa kemi, ajo që mund bëjnë është t'i mbajnë njerëzit me shpresën që këtu gjërat mund ndryshojnë. Si ç'ndodh? Njerëzit nuk emigrojnë për të tashmen. Njerëzit shpesh emigrojnë për të ardhmen. Pra, kur dikush shet shtëpinë dhe i çon fëmijët jashtë, është sepse nuk mendon që ja vlen të investosh më këtu. Dhe ardhmja e shpresës. Po, dhe shpresa është alternativa. Pra ai shikon, thotë, të qeverinë kam shumë keq. Po vjedhin, po abuzojnë etj. Kthen kokën këtij, shikon akoma Sali Berisha me Ilir Metën, thotë, ky vend zbëhet. Duke qenë 500.000 shqiptarë votuan. Dhe i refuzuan 1.200.000 të tjerë. Pra, ki parasysh që më pak se gjysma e njerëzve ka shkuar të votojnë. Dhe për mua kjo është sfida. Sfida është si do të çojmë në zgjedhje ata njerëz të cilët janë të lirë, se po të mos ishin, do ta kishin shitur votën, do të kishin votuar, janë të lirë, nuk lidhet puna e tyre me votën, por kanë humbë besimin ke politika. I ka kapur pesimizmi apo cinizmi që këta kanë përhap në 30 vjetë. Kjo është sfida jonë, është të rikthem besimin te politika dhe t'i themi njerëzve që shiko, Shqipëria i ka të gjitha kushtet për të zhvilluar, na duhet vetëm një organizim më i mirë. Po të qëndrojmë pak don tek të analizojmë 14 majin. Opozita thot don se i vodhi dhe i bleu qeveria, ndërkohë qeveria thot don që ju jeni e shkuara dhe shqiptarët ju kanë refuzuar, cila qëndron nga këto të dyja? Apo të dyja bashkë? Po të shohësh, këta shohin me njërin sy. Edhe po të ndjekësh edhe mediat, njëri ka syrin e majtë. E është një lloj strabizmi. Tjetri ka syrin e djathtë. Dhe asnjëherë nuk është e plotë situata. Pra, padyshim, duke parë me syrin e majtë, përballë është Sali Berisha me Ilir Metën, cilët nuk gjenerojnë shpresë, e kanë pas shansin disa herë për të treguar se çfarë mund bëjnë ata me pushtetin. Po ta shohësh me syrin e djathtë, kemi të bëjmë me një pushtet i cili e ka humbë aftësinë për të bindur, e ka humbë aftësinë për të inspiruar dhe përdorur në mënyrë direkte kulaçin dhe kërbaçin. Kulaçi është paratë direkte, fondet publike tonat, subvencione, bonus qiraje, të gjitha instrumentet që në fund-fundit janë legët tona, i përdorim për të bler vota dhe kërbaçin kundër atyre të cilët refuzojnë që dalin votojnë. Unë di shumë raste ku është marrë pronari edhe në sektorin privat dhe është thënë shikoj se punëtorët tuaj ende s'kan votuar. Pra, ne e dimë qartazi që qeveria i ka të gjitha instrumentet për të sjellë në zgjedhje votues të vet. Megjithatë, këta janë pak. Pra, në Shqipëri, sipas instatit janë 2.8 milion banorë. Do shohim regjistrimin këtë shtator, po edhe sigur 2 milion banorë po të jenë. Praktikisht, këtu ende pjesa që nuk voton është më e madhe se sa pjesa që voton. Në këto kushte, unë prapë vazhdoj të besoj që këtu ka potencial për të ndryshuar. Pra, me gjithë blerën që bën qeveria, me gjithë patronazhiste, aktiviste, tjere, tjere, ka ende mjaftushëm votues të cilët po t'i bindim që kënë votojnë, mund t'a përmbysin rezultate. Ndërkohë do në tendenca e krijimit të partive të reja, është dukshëm drejtë të majtës. Domthon, pavarësisht domthon se me emër ka shumë parti që janë të majta në treg, ato që po lindin janë të majta. Si e shpjegoni këtë fenomen? Shiko, Nisma Thurje, në fakt, më shumë se është shqetësuar për betejën midis majtës dhe djathës, e betejën e ka midis poshtë dhe lartë. Pra, midis një masët e jashtë zakonshme njerëz të zakonshëm, të cilët punojnë nga një herë më shumë se 40 orë në javë, punojnë edhe shtunë dhe diel, e me gjitha të prap janë në kushtet e varfëris, dhe një pjesë e lartë, që një grupë shumë i vogël, të cilët janë pasuruar pa merit, dhe kanë kapur zhvillimin e vendit, pra kanë penguar progresin natural, qoftë në sektorin e biznesit, qoftë në politikë, qoftë në institucionin publike. Kështu, betejë këtu është poshtë dhe lartë. Tani, pyetja që ju keni është pse nuk ka parti të djatha. E para duhet specifikojmë çfarë është e majta dhe e djatha. Një, po... Mbi të gjitha, a votojnë ende shqiptarët për ideologji? Shiko, këtu këta nuk kanë debat ideologjik, jemi sinqertë. Parti nga partiza, nga PD-ja kanë dalë ca duash,
pra Astrid Patozi, Zefina Topalli, etj. Pra nuk është se s'ka copëzime që vinë nga të dyja partitë. Që nga PAD-ja në 91. Pra, këto janë copëzuar. Thelbi është, a ka këtu debat ideologjik? Unë mendoj që nuk ka, sepse unë jam pedagog i shkencave politike dhe është një debat që e bëj dhe me diskutime edhe me kolegë dhe me student. E majta dhe dia, tha, në thelb, ndahen midis mënyrave se si zhvillohet më mirë shoqëria. Pra, e majta thot që shoqëria zhvillohet më mirë përmes solidaritetit dhe përmes një shteti më të fortë dhe më të organizuar. E djatha thot që tregu është përgjigja. Pak në djatha neoliberali thot që tregu është përgjigja, tregu vetë regulohet dhe dora e fshet i koordinon dhe në interesi vetjak është ai që ekulibron marrëdhëniet dhe e zhvillon vendin. Asnjëra nuk thot që 4-5 njerëz duhet hypin krye pa merit dhe të vjedhin pa konkuruar, të vrasin konkurencën, të vrasin tregun dhe të pasurohen në kurriz pjesërisë shoqërisë. Nuk e thot as e majna se djatha këtë. Pra, në këtë pikë këtu debati këtu nuk është ideologjik. Debati këtu është disa njerëz që kanë kriju kapacitetin për të vjedhur pa dhënë llogari, pa u ndëshkuar nga ligji dhe pjesa tjetër të cilët praktikisht nuk kanë më shpresë se gjërat mund ndryshojnë. Prandaj themu që këtu debati është poshtë dhe lart më shumë se sa majtas e djathtas. Mbasaj ta çlirojmë shoqërinë nga një grup i vogël njerëzish, të cilët janë pasuru pa merit dhe qëndrojnë aty pa konkurrencë. Pa dyshim, kemë mundësi pasaj të debatojmë me disë të majtës e djathës, dhe unë e shoj që qovë dhe brënda njësë mësturje, debatet tonë janë kryesisht, pa dyshim, social-demokratike, por që shkojnë drejt një qëndrës. Kështu që unë them që debatet momentalisht nuk janë ideologjike, sepse problemi nuk është më politik, është para politik. Por pa dyshim, debatet duhet janë ideologjike. Varfëria e debateve ideologjike çon pastaj te debate personale. Po ti shohësh luftën që ka bërë Sali Berisha, por edhe Meta, edhe Rama nuk kanë ngel shumë mbrapa me njëri tjetrin, se kanë mbi det. Debatet kanë për njëri tjetrin, merren i hyn në shtëpi, merren me karakterin, me personin, jo me veprimet apo idetë e njëri tjetrit. A u bë një monster politike e pathyeshme Rama pas tyre zgjedhjeve? Jo. Po ta shohësh, Rama ka rënë, pra, ka rënë në numra. Ka marrë dhe bastionet ato të pa imaginushme, Shkodrën, Kuksin. I ka humbur pala tjetër. Më shumë se ka fituar Rama, i ka humbur pala tjetër. Shiko, në total, Rama ka marrë më pak vota se shka marrë në zgjedhjet e kaluara. Pra, elektorati ti ka ardhë duke rënë. Këtu, edhe elektorati PS-s dhe elektorati PD-s ka ardhë duke u zvokluar. Nisë më thurë që vetëmi grupin politik që ka ardhë duke u rritur. Pa dyshim që kemi të bëjmë... Kemi të bëjmë me diferencat të mëdha votash, pra ata janë parti jashtë zakonisht të mëdha, ne jemi grupi miri, por nga i pamja e trendeve, ndërkohë që ne po jemi dy fishuar, ata kanë ardhur duke rënë. Kështu që unë nuk e shoh një sukses të madh të Ramës që fitoi. Është përballë dy një alternativë politike e cila nuk është alternativë politike, të jemi sinqertë. Këtu sfida jonë është që ne dal nga dal të bindim njerëzit që ka jetë për te këti trinomi, për te Berishës, Metës dhe Ramës. Ka politik për te këti trinomi. Dhe populli thot, pranvera nuk vjen me ilule, kështu që pa dyshim, pranvera nuk do vi vetëm me 5 këshilltarë në njësë mësturje, po një ilule mjafton për të kuptuar që po i gëndimri, që po vjen një stinë e re, dhe një brezir i politik, këtu po lindë, me ide tjera politike, me një mënyrë tjetër të të përrit politik, dhe sigurisht me potencialin për t'i dhënë Shqipërisë atë që të gjithë vendet e tjera kanë arritur. Një nga ngërçet që ju shikoni don është sistemi elektoral dhe don ju duk interesant ai i Kosovës. Mendoni se ai duhet përshtatur apo ka një zgjidhje për te i saj? Për shembull përfshirja e emigrantëve ose detyrimi me ligj i gjithë shtetasve për të votuar, siç është në Greqi, një proporcional kombëtar, si e shikoni do, çfarë duhet ndryshoj? Unë kam drejtuar një ekip që kemi përgatitur një projekt ligji shumë serioz dhe kemi çuar në parlament në 2020-ën, ku ka shumë detaje se si mund të riorganizohet sistemi politik i Shqipërisë, duke filluar nga sistemi zgjedhor. Shqipëria ka nevojë për një reformë thellë kushtetuese, për të ribalancuar, për të garantuar balancën midis tre pushteteve.
Po, unë e thash sistemi në Kosovë për ta thjeshtuar. Thelbi është që këtu na duhet një sistem që është më i drejtë. Pra, sot, unë si përfaqësuesi i Nisë Mosturje, kam do përfaqësoj 7.000 votus në Tiranë. Një këshilltar i PS-s përfaqëson 4.000 votus. Pra, ne na duhen dy fishe i votave për një këshilltar, aty duhet një. Pra, gjysma e votave tona. Pse? Sepse formula e shpërndarjes së mandateve i avantazhon partitë mëdha, partitë vjetra. E njëta gjë ndodh me atë që thash pak më sipër për ndarjen territoriale. Kosova e ka me një zonë zgjedhore. Shumë vende të tjera të Evropës që janë, po kaq të me madhsinë tonë, e kanë me një zonë zgjedhore. Edhe vendet që kanë ndarje me rajonale, kur nuk i kanë në rajonet kaq të vogla. Pra i kanë rajonet me nga 5 milion banor. Pra praktikisht nuk ka asnjë arsye për të mbajtur këtë ndarje rajonale që ne kemi, përveç kalkulimeve politike të cilat i kanë dhënë Ramës 7 mandate. Kështu që padyshim një proporcional kombëtar me një formulë tjetër zgjedhore, nga Dont që është tani në San Ligë, me lista të hapura me 5 alternativa, do zgjidhin disa nga problemet që ne kemi sot. Një nga këto është për shkakun që Rama duhet të ishte sot o në koalicion o në opozitë. Dhe kjo do i bënte edhe më të dobët se ç'është. E dyta, duke pasur këto formula zgjedhore, do kishte më shumë pluralizëm në parlament. Do kishte grupe të ndryshme që përfaqësonin interesa ndryshme, vizione të ndryshme apo ide të ndryshme politike. Dhe e fundit, duke pasur një sistem tjetër zgjedhor, blerja e votës do psohej. Nëse ti ke 5 alternativa, ai që blen vota do të blej 5 fishin e votave për të arritur që të balancoj numrin e votave që kanë marrë të tjerët. Pra, këtu thelbi është a duam të zgjidhim problemet apo duam të krijojmë probleme. Qëllimi i këtyre nuk është të zgjidhim problemet. Tregoni këtë don për publikun. Përse i duhet 5? 5 alternativa. 5 më shumë. Duam të shpjegoni modelin kosovar, si është don. Ati që duhet blej vota, përse i rritet kostua 500%? Që që ndodhë? Në Kosovë, votusi e ka listën e hapur, pra ka preferenciale, brënda listës partisë zjedh 5 kandidatë. Që do thotë, në qofë se dikush do duhet, në rejmi kushtet e Shqipërisë, dhe dikush blen 10.000 vota, në këtë rast do të blen 50.000 vota, që arrit kaloj, sepse kolekte të tjerë, cilë nuk kanë blerë vota, për janë popullor, pra një votues, ka 5 vota. Voton për 5 kandidatë për deputet. Pikërisht. Dhe gjithë kandidatëve në deputet do në për deputet në rang kombëtar ju mblidhen. Sa vota kanë marrë dhe pastaj do në kush... Pra praktikisht do pesfishohet numri votuesve, sepse secili nga votuesve ka 5 vota. Kjo do detyrojë ata që blen votat, blen 5 fishin atyre që blen sot. Në mënyrë që të kapin ritmin me kolegët, të cilët nuk kanë blerë vota, por janë popullor dhe kanë mbështetje. Kjo gjithashtu ndihmon që të ruhet ajo balanca midis preferencave personale dhe personazheve që futen brenda partive politike duke i renovu partit, po edhe grupeve brenda partive, pra e ruan edhe disiplinën partiake në një farë mënyre. Diskutime ndoshta teorike për audiencën. Jo, kjo s'është teorike, është praktik, domthonjë që thelbi është që këtu nëse qëllimi është të zgjidhim problemet, zgjidhje ka, modele ka, të cilat janë të testuara dhe të provuara. Por këtu problemi nuk është, shiko, çdo problem që ne kemi sot në Shqipëri nuk është si 1990, nuk është se këta nuk e din më. Në qoftë se ne kemi një problem sot, është sepse dikush po përfiton. Qoftë kjo me koncesionet, qoftë kjo me autobuzët, qoftë kjo me ujin, qoftë kjo me sistemin zgjedhor. Pra ky sistem është dizenjuar qëllimisht i tillë që këta të qëndrojnë pushtetet kur si duan njerëzit. Pra Rama sot, Rama ka 2017 që merr 48% votave. Me 48% votave në një sistem proporcional si në Kosovë, do ishte o në opozit, o në koalicion. A i ka qënë 2017 që ka 52% votave në parlament, ka një majorancë të jashtë zakonqëve. Nuk e ka ndën njerëzit, ja ka dhën sistemi zgjedhor, ka dhën 6 apo 7 deputet. Pra, pse duhet a i qëtë ble vota ose të vjedh vota në tavolin? E qatë, si e parashikoni do në deri në vitin 2025, ku pritat të kënë zgjeve, do vazhdoj kjo inerci, pritën fraktura, thyerje gjatë rrugës. E sigurt është që opozita më nuk është më një garnizon. Zërat opozitarë janë plural, pra ke polifoni, ke konkurencë në opozit. Unë shpresoj që gradualisht kjo të infektojnë në thonjza edhe pushtetin. Pra të ketë dhe aty grupime, zërat të ndryshëm dhe debate. Si do qasjeni ju ndaj kësaj këti realitetit të opozitës? Aty do në kemi
Berishën që paralajmëroi sërish protesta, evokoi vitin 2000 kur tha 45 ditë rresht tha ne protestoni me njësejt. Ne ishim pak. Kemi Bashën që kërkon të rikthehet, të marrë drejtimin e partisë zyrtare, demokratike. Debatin janë duke e dominuar sërish ata. Ju si do të përshtateni në këtë realitet të ri opozitar? Ata debatojnë ose luftojnë për të kapur monopolin e partisë vetë. Që më sa duke si ka dalë keq, se po të shohësh që janë goxha mirë ekonomikisht, në pjesë e tyre edhe po bëjnë biznes, po ndërtojnë, po bëjnë. Kështu që lufta e tyre nuk është lufta jonë. Lufta jonë është për të qëndruar në Shqipëri. Unë nuk dua të iki. Kam qenë jashtë, kam studiuar, kam punuar, jam kthyer, dua të jetoj këtu. I shoh të gjitha mundësitë që Shqipëria të zhvillohet njësoj si Lituania, si Slovenia e tjerë. Në këtë pikë ne do vazhdojmë me ide politike që kemi, do vazhdojmë të shkojmë me mënyra alternative, diti që gjatë fushatës ne dolëm me tellall nëpër Tiranë, sepse na kishin mbyllë gjitha media, dolëm me daulle, me tellall, duke thënë njerëzve shiko, o popull, koncert ditën 36. Ashtu. Nis mathurje po garon në zgjedhje. Do ta bëjmë. Do marrim prapë tellallin, do dalim nëpër rrugë. Kemi shku, i kemi rënë derës, qindra qytetarëve i kemi rënë derës, i kemi marrë në telefon, kemi rrjetet tona sociale, do vazhdojmë dal nga dal me shpresën që deri në 2025-ën nuk do ketë mbetë qytetarë të Tiranës pa e marrë vesh që ne ekzistojmë dhe që kemi këto ide politike. Me shpresë deri në 2025 do kenë ardhur mend, nuk do votojnë më për të vjetrën e cila megjithëse është ndarë në tre copa është e njëjta gjë dhe nuk do rrinë në shtëpi sepse kosto është e jashtëzakonshme. Duke qëndruar në shtëpi. Kjo është betejë jonë. E qartë. Po ekziston mundësia dom sepse është një tjetër lëvizje që po del. Është lëvizja bashkë. Dhe ata doon me qëndrime të majta, madje ekstremale të majta në fillimet e tyre. Ekziston mundësia e bashkëpunimit me ta? Padyshim. Siç e thashë pak më sipër që këtu betejë nuk është më majtas djathas, është të rinjt përballë të vjetërve. Ne kemi bërë ftesë atyre. Kemi bërë ftesë vetëvendosjes, individve, aktivistëve, grupimeve të tjera dhe padyshim që do bëjmë çmuaj. Por është problemi shqiptar dhe ballkanik që kush do ketë primatin? Kush do jetë çfarë? Ne nuk kemi asnjë personalisht, as unë, as Pano, nuk kemi këto problemet me egon personale. Jemi shumë të gatshëm që meritat le ti marrin të tjerët. E rëndësishme është të shkojmë përpara. Tani, padyshim që egot personale po sulan më njan, nuk të lejojnë që të bashkojnë, po ata që e kanë për ego apo luftë për pushtet, do rrinë vetëm. Ne të tjerë që e kemi luftë me pushtetin, do bëjmë bashkë, kjo është e sigurt. Do krijojmë një front, kemi po bashkëpunojmë, po zgjerohemi dita ditës, do krijojmë një front të përbashkët të rinjve, e reja përballë të vjetrës. Kjo është e sigurt. Se sa do të dalim, do të varet pasaj nga votuesi do 2025. Zoti Shabani, falënderoj që ishte te pesë. Edhe unë falënderoj për intervistën. Kjo ishte pjesa e parë e këtij emisioni, pas një hapësire fare të shkurtër publicitare, do jemi me zotin Arlin Qori në pjesën e dytë. Publicitet. Rikthehemi sërish në transmetim drejt për drejt, i ftuari i dytë në emisionin e sotëm është drejtuesi i Lëvizjes Bashk, zoti Arlin Qori. Zoti Qori, mi mbroma, faleminderit për pranuar ftesën. Faleminderit për mundësinë. Një lexim të shpejt dhe të shkurtër të 14 majit. Ishte i kënaqshëm për ju? Rezultoi i suksesshëm prej mënyrës si kanë reaguar qytetarët. Dhe më thonë, nuk po shia rezultatet e para, nuk dija si ti interpretoja, sepse vetëm fitoria është suksesi pa diskutushëm. Dhe ne nuk fituam, sigurisht. Mirë po, çdo rezultat tjetër do të vare shumë nga mënyra si do të interpretoni qytetarët. Fakti që qëtë nesërme, qytetarët e kanë interpretuar si një rezultat inkurajues, edhe kam parë frymëzim dhe shpresë në sytë e tyre, kjo të reguar që ja kemi qëlluar në shenjë, edhe kemi hedhur një hap shumë të madh për para, për të konsoliduar, le themi, një alternativë programore dhe politike në Shqipëri. Dhe unë besoj që rezultati i Lëvizjes Bashkë është e vetmja dritë shpresë në një kontekst politik jashtëzakonisht zymë. Përse e quani rezultat don sukses kur vetëm 14.000 vota morën? Janë 14.000 vota, që ata që na kanë votuar dhe shumë tjerë që s'na kanë votuar ende, i kanë interpretuar si një rezultat shumë inkurajues, si një hap të parë të një progresi të pandalshëm që ne do të bëjmë çështë e mundur ta
ta qojmë për para. Sigurisht, kjo ishte përvojën e parë elektorale, ishte hapi një parë elektorale, Lëvizja e Bashkë themeluar në dhjetor të vitit 2022, dhe për pak muaj, ja ka dalë të fitoj zemrat e gati 5% qytetarëve të Tiranës. Pra 1 në 20 qytetarë të Tiranës që takon në rrugë, kanë votuar për Lëvizjen Bashkë, dhe që unë besoj që është vërtet një rezultat inkurajues. Dhe qëndrojmë gjithsesi do unë tek shifrat, se shifrat janë kokëforte. Do të bëj të njëjtën pyetje që i bëra dhe zotit Shabani dhe pak a shumë është dhe qëllimi përse ju thyra sot të dyve do unë. Kemi një të vjetër, një klasë të vjetër politike do unë që është kalcifikuar dhe një re do unë që nuk po tenton të lindë dhe nuk po lindë. Si e shpegoni? E reja po lindë. Fakti që 14.000 qytetarë Tiranës na kanë besuar votën në kushte jashtëzakonisht vështira, në kushte ku flitej për votën e dobishme, pra voton njërë nga palët e vjetra që të ndikosh fitimtarit, në kushte dhe një pabarazie dhe një asimetrie të thellë në mjete, edhe të një fushatë shembullore në kuptimin e kreativitetit dhe të përkushtimit nga Lëvizja Bashkë, unë mendoj që e reja po lind dhe reja lidhet me emrin e Lëvizjes Bashkë dhe me aktivizmin ton. Ne jemi shuar për aktivizëm në shumë vite, mirë po kjo ishte hera parë që ne organizoheshim në kuptimin elektoral të fjalës dhe për një kohë rekord kemi arritur të deportojmë në ndërgjegjet e shumicës dërmuese të qytetarëve. Ju keni drejt që flisim për partitë kalcifikuara, për parti le të themi që kanë humbur kontaktin me realitetin, e kanë humbur kontaktin me popullin, që në rastin më të mirë votohen për inat të palës tjetër dhe jo për atë që propozojnë. E prapë se prapë unë shoh me shprehës rezultatin tonë, për një arsye shumë thjesht. Votuesi ynë ka shkuar ditën e votimit me një besim të fortë. Ka shkuar me një aktivizëm shpirtëror të ndërgjegjes mjaft lartë, ndërkohë që votuesit e partive të vjetra kanë shkuar në vendin e votimit, praktikisht duke mbajtur hundër mbyllur, e duke thënë, këtu ku po hedh votën unë e di që janë maskarenjë, mirë po, unë supozoj që ajo pala tjetër, që kemi 30 vjetë që ndeshemi, është ajo thënia e famshme e Indro Montanelit. Po pra, mbaj hundët edhe votoni demokristianët. Kështu që praktikisht kjo ka ndodhur, ndërkohë që votuesit tanë, le themi, kanë shkuar të bindur, pa kanë shkuar me besimin se jo vetëm po votojnë për një parti të re edhe me potenciale të mëdha, por njëkohësisht po bëhen pjesë e një procesi historik që do zgjasi me vite të transformimit të Shqipërisë. Unë besoj që Lëvizja Bashkë ka kapacitetin, ndershmërin, fuqin, guximin, gjithçka që duhet për ta çuar përpara këtë proces. Ka shumë teori konspirative lidhur me këtë lëvizjen tuaj. Ndoshta për ushqimin e tyre, këtyre teorive keni dhënë dhe ju pak ushqim do onë duke qënë se keni funksionuar njëro pake të mbyllur, jo fort në komunikim me publikun, po një nga këto është dohën që jeni kryuar si një diversion i partisë pushtet kundër opozitës. Kjo është një nga teoritë konspirative. Po, një nga. Teoria tjetër thotë kundërtën, që jemi kryuar nga pala tjetër kundër PS-s. Pra fakti në nësulmojnë nga gjitha anët. Fakti që në nësulmojnë, Edi Rama dhe Sali Berisha, Ilir Meta dhe Erjon Veliaj, oligarkët edhe mediat e mëdha, tregonë që ne jemi halë në sy për të gjithë këta, edhe këta janë bashkë kur vjen puna për t'ju kundërvën Lëvizjes Bashkë. Çdo alternative re politike deri më sot në Shqipëri, është sulmuar gjithmonë vetëm nga njëra anë, edhe nuk është trazuar fare nga oligarkët dhe nga media. Lëvizja Bashkë është e vetmja forca e re në Shqipëri, që është sulmuar me të njëjtën ashpërsi nga partia në pushtet dhe partia kryesore në opozitë, nga mediat e mëdha edhe nga oligarkët. Kjo tregon për autenticitetin ton, për ndeshmërin ton, për paansin ton. Ne në asnjë pikë të jetës ton politike dhe si aktivist, nuk kemi pasur as minimumin e bashkëpunimit me partitë vjetra. Unë në jetën time personale kam bërë pjesë vetëm tek Lëvizja Bashkë sot, dhe ajo që i ka paraprirë Lëvizjes Bashkë ishte organizata politike. Unë nuk kam ndruar ndonjëherë parti, unë nuk kam qenë ndonjëherë antar i partive të vjetra. Që kemi i drejtë për drejtë, do të jap edhe një përshtypje personale nëse më lejohet. Që Lëvizja studentore që don që i vetmi në perceptimin tim e vetmja ngjarje që e lëkundi disi pushtetin e Ramës sepse u detyrua të ndryshonte gjysmën e kabinetit. Dhe mbaj mend juve dhe pasuesit tuaj domun që dilnit dhe
proklamonit jo politik, jo politik. Dhe në fakt don kam ngelur pa fjalë sepse në sistemin që jetojmë vetëm përmes politikës zgjidhen kërkesat. Dhe ju si pedagog i politikës e dini don që vetëm në sistemet të monarkisë absolute, subjektet, pra qytetarët e republikës, don pra subjektet e monarkisë i drejtohen sovranit me peticione që aman në lutem na zgjidh këtë. Dhe sinqerisht më ka lënë pse don atëre don thoshit jo politik, jo politik. Okay. Përse a mos i shërbente kjo? Jon, nuk ka qenë parulla jon. A mos i shërbente kjo Ramazon? Jo, nuk ka qenë parulla jon. Ajo ka qenë parulla e studentëve, të cilët donin të mbanin jashtë tentakulat e partive të vjetra. Në atë protest, forumet rinore. Përse don bëshit bashk? Njeriu don për mund të bëj bashk për të edhe freshisti, edhe FRPD-isti, pra edhe ai që do të ruaj qeverinë, edhe ai që do ta orientoj për interesat e veta të ngushta, një protest studentor, si mund të bëhen bashk me një masë gjenuine studentësh që kërkon një transformim rrënjësor të universitetit dhe pasaj të shoqërisë. Ajo ka qenë thirrje studentëve për t'u larguar nga ajo protest. Strukturat partijake që ishin aty vetëm për ta prishur dhe për ta instrumentalizuar. Fatkeqësisht, ato struktura u treguan aq suksesshme sa që pas disa javësh ta prishin atë protest. Kështu që mlefi i studentëve në atë zinxhir, le të themi, proteste, ka qenë i tillë për ta ruajtur, le të themi, karakterin gjenuin dhe autentik të protestës, karakterin, le të themi, antisistemor në kuptimin e një strukture korruptuar që nis nga arsimi dhe pasaj shtrihet nga dona për shtet, sigurisht studentët dhanë një mesazh të fortë, por nuk patën fuqin në atë moment historik që t'i shkonin deri në fund kapaciteteve të tyre. Ne ishim me studentëve aty dhe ne kemi qenë objekti sulmeve të panumërta. A dhatë ju një dorë që ata të përçaheshin? Jo. Ne kemi qenë shtylla kurrizore asaj proteste për ta ruajtur protestën nga devijimet e atyre që thoshin orientoje protestën kundër shefit departamentit dhe dekanit dhe atyre tjerëve që thoshin çoje protestën ta sjellim lulizimbashën pushtet. Do të thënë, ne kemi qenë ajo shtyll kurrizore që thoshte jo, protesta do qëndroj këtu, do luftoj për universitetin, do luftoj për arsimin, do luftoj në një fazë tjetër edhe kundër sistemit partijak në fuqi. Nuk e arritëm dot. Te kalojmë atë. Kthehemi aktualisht. Jemi këtu ku jemi. Cili është don sepse don keni krijuar përshtypjen don sikur jeni një fansi i Chavezit, sikur jeni një fansi i Melenchon, sikur një i majt ekstrem. Sigur, kjo është keq perceptimi. Cili është raporti juaj, don jepni një raporti juaj me tregun, me sistemin në të cilin jetojmë. Ja për shembull dhe kjo don nisemi kjo për shembull më duket keni vendosur se kjo zonja don që kjo më duket e lebetitshme kjo pamje, do si nga pikpamja si etike, një grua, të bëj një sken të til ndaj një gruaje tjetër, dhe ju këtë dani do e keni, do e vetëm një këshiltare në këshillin bashkjak. Do kjo do jetë modeli politik që do keni? Po, do jetë modeli i një sociologe, studente atere, sociologe, Mirela Ruko, e sekretarës organizative Televizjes Bashk, e një gruaj e të re, të vendosur dhe guximshme, që aty ka spërkatur me salcë. Regjia i që ju lutem. Me salcë. Po. Ish ministre në arsimit, Lindita Nikola, përgjegjësen kryesore për reformën shkatrimtare në arsimin e lartë, përgjegjësen kryesore për financimin e universiteteve private me para publike dhe përgjegjësen kryesore të një skeme rekrutimi që në atë vit 2016 është pak për të thënë para politike, zoti Qori. Ka lënë jashtë universiteteve mira e mira të ri. Ai ka qenë një akt simbolik i kundërvënjes ndaj zyrtareve keqbërës dhe të korruptuar. Akte të tilla shumë më të rënda i gjeni në vendet më të përparuara dhe më demokratike të botës. Ai është një gjë simbolik. Dhe ta dini ju që pas atij akti, ndaj asaj vajze të re dje dhe gruaje të re sot, janë sulur lukunia e puthadorve të pushtetit që kanë shkruar ndyrësi nga më të lemerishmet e prapë se prapë ajo ka qëndruar. Unë baj mënd Lindja Nikollën që thoshtë atëherë Mirela Rukos, të kanë marrë më qafi thoshte se do përfundor si mos më keshë. Mirela Ruko sot është sekretare organizative e partisë me potencialet më të mëdha politike sot Shqipëri, Lëvizja Bashk, është antare e Këshillit Bashkiak Tiranës, është sociologë, është organizatore politike, ndërkohë që Lindita Nikolla do ta harrojë Shqipëria,
shumë shpejt, një zot e di çfarë punë bën tani, një zot e di kryetare e parlamentit. Imagjino një çarruar që kryetare e parlamentit. Imagjino çfarë hiçi. Regjia i lutem hiqeni. Imagjino çfarë hiçi politikës Lindja Nikolla. Unë që jam pedagog i shkencës politike, dora në zemër nuk e dija që ishte akoma kryetare e parlamentit. Pra është një hiç politik, një hiç intelektual, një varce e le të themi pa karakter politik e një sultani, siç është zoti Rama. Për të cilin të gjithë në punësit e vetë janë ufadorë. Ky është modeli që ju do promovoni në politikë. Ky është modeli protestës. Ky është modeli protestës. Është modeli se si do funksionojnë në politikë. Përsëritëm me këtë. E di si, dikur e përsëritëm. Para tre ditësh, para parlamentit, jo me salc, me kartmonedha të fotokopiuara. Fotokopiuan disa kartmonedha, kur deputeti rritë rrogën vetes. Dhe çdo deputeti që kaloi, ja hodhëm sipër kokës kartmonedha. Ju mund thoni që edhe kjo është dhunë. Po unë mendoj që ky është akt i rezistencës paqësore dhe akt i turpërimit të atyre deputetëve. Ky akt është një ndryshim epokal. Jo, s'është fare ndryshim epokal. Janë thjesht dy mënyra shumë të gjashme të reagimit ndaj njerëzve të pushtetshëm. Pra ti thua njerëzve të pushtetshëm, ju duhet të jeni përgjegjës për gjërat që po bëni. Shqipëria sotme, me pension minimal 80.000 lekë vjetra, me pension mesatar 150.000 lekë vjetra, ka luksin të dyfishoj pagat e deputetëve dhe ministrave. E kuptoni çfarë njerëz na qeverisin ne dhe kuptoni se sa guxim dhe vendosmëri dhe kthjellësi si politike duhet që t'i kundërvijesh këtyre pushtetarëve që janë abuzues, janë të korruptuar, po janë dhe arrogant. Se pushtetarë që i dyfishojnë rrogën vetes, unë nuk kam parë në një vend botës. Ma thoni ju, kur ka ndodhur që me një të rënd lapsit, njerëzit më të pushtetshëm i dyfishojnë rrogën vetes. Unë nuk kam asnjë rast. Ndërkohë, cilat do jenë hapat e tjerë që do ndërmerrni? Si do ta këtë se është lëvizje është termi i madh. Lëvizje do të përfshin ndërkohë që jeni ende në kufit ekzistencial elektoralisht. Cila do jenë hapat që do të... Jemi në kufit e garës vetëm në një qytet, ne kemi garuar vetëm qytetin e Tiranës, e 5%, rreth 5% bështetjes qytetarëve të Tiranës, dhe sigurisht ky rezultat na inkurajon që të shtrihemi territorialisht. Ne do organizohemi në çdo qytet të Republikës së Shqipërisë. Ne do organizohemi njëkohësisht në vendet ku njerëzit shkollohen dhe punojnë. E para. E dyta, ne do të vazhdojmë të krijojmë profilin e një opozite të vërtet parimore, të guximshme dhe konsekuente, ndaj qeverisë, ndaj sistemit partiak të korruptuar në përgjithësi dhe ndaj oligarkisë ekonomike. Aksioni ynë i parë pas zgjedhjeve, shumë pak ditë mbas zgjedhjeve, ishte ai, një aksion si thuaç aktivistësh në hyrje të kuvendit. Do të luftojmë për të mbrojtur Tiranën, sepse na ka zgjedh populli i Tiranës në Këshillin Bashkiak. Do luftojmë për të ruajtur parqet e Tiranës, për përmirësuar transporti publik të Tiranës, që Tirana të ketë ujë të pishët, për t'i vënë ata që qeverisin Tiranën përpara përgjegjësisë. Do vazhdojmë të organizojmë punëtorët, siç e kemi bërë, nga Bulqiza, në Ballsh, në Bilisht, në Tiranë, kudo. Do vazhdojmë të organizojmë studentët. Për ne jeta politike është një organizim i vazhdueshëm, kapilar në shoqëri. Rezultati i zgjedhjeve të Tiranës na inkurajon ne dhe inkurajon edhe shoqërinë që të bashkohet me ne në këtë rrugëtim. Në këtë sens, për ne nuk ka pushim, për ne ka aktivizëm të përditshëm, ku zgjedhjet, njërë në dy vjetë sa herë ndodhin, janë thjesht stacione të aktivizmit, pas zgjedhjeve ne vazhdojmë me aktivizmi. Lëvizja Bashkë nuk do jetë ndonjëherë lëvizje elektoraliste, nuk do jetë ndonjëherë lëvizje njerëzve që vetëm dalin televizores bëjnë asnjë punë tjetër, do jetë lëvizje protestash, aksionesh, proceses të ndërgjegjësimit publik, të organizimit njerëzve. Do protestoni për çfarë? Dhe çfarë do kërkoni? Ja, të marrim gjën më të parë, që lidhet edhe me pagat e deputetëve. Që u sta them do datën tani sepse është sigurisht do jetë procesi i organizimit. Ne kemi çuar në parlament para disa muajsh 21.000 firma qytetarësh. Kemi hartuar një projekt ligj të minimumit jetik. Dhe sipas ligjit, parlamenti është i detyruar ta marrë në shqyrtim këtë projekt ligj. Parlamenti as e ka çar kokën fare deri tani, se s'ka afate. Unë të rri edhe ku diun, me muaj tërë ose me vite të tëra në paradhomën e parlamentit. Kështu që ne do organizojmë qytetarët e Shqipërisë që ti bëjmë presion parlamentit që ta diskutoj projekt ligjin që kemi quar net minimumit jetik dhe ta miratoj projekt ligjin e minimumit jetik. Shqipëria sot nuk ka minimum jetik, prandaj pensionet janë nën minimumin jetik. Prandaj pagat, shpesher, po të shohësh si të ardhura mesatare për frym në familje, janë nën minimumin jetik. Se, ku diun, shërbimet publike janë degraduara e kësisoj dikoj në jetesën e njerëzve. Kjo është një veprimtari shumë serioze, ky është një projekt ligj shumë serioz dhe që prek besoj unë në mënyrë të drejtë për drejtë ose të tërthor shumicën dërmuese të shoqërisë. Kjo është një zinxhir aksionesh veprimtarisht politike me të cilat ne do shkojmë përpara për muaj, në mos për vite të tëra. Kemi mbledh 21.000 firma për një muaj e ca. Kudo në për Shqipëri.
qytetarësh të cilët kërkojnë përgjigje tani, se 20.000 vet nuk janë pak. Kërkojnë përgjigje nga shumica parlamentare, a jeni ju për minimumin një pikë? Në rast se jo, jepni llogari pse jo. Në rast se po, bëjeni një orë më parë. Si funksiononi ju? Si jeni të organizuar? Se don publiku ju njeh vetëm juve dhe mos krijohet don këmbgul, don s'doja të përmendja termin sekt, po don kash shumë pak informacion për ju. Si funksiononi? Bëni zgjedhje, bëni zgjedhje, parashikon statuti juaj. Të ishim sekt nuk merrim 14 vota, ose do ishim sekti më i suksesshëm gjithë historinë e njerëzimit. Ne jemi themeluar si parti, siç u thash, në dhjetor të 2022-shit. Kemi një statut nga më demokratikët, ku i lejojmë antarësisë të drejta të plota, madje drejta edhe për të tërhequr mandatin të zgjedhurve të vet. Kemi bërë një kongres themeltar në dhjetor, do bëjmë kongres të dytë brenda vitit. Në statutin ton, një herë në 2 vite mblidhet kongresi, një herë në 2 vite rizgjidhen të tëra strukturat drejtuese të partisë. Kryetari i partisë zgjidhet me një antar një vot, hiqet me iniciativën në një numri të caktuar antarësh dhe me referendum të partisë, dhe njëkohësisht ka kompetencë jashtëzakonisht kufizuara. Po të lexoni statutin e Lëvizjes Bashk, do vini re që kryetari i partisë është vetëm një rol honorifik, pa është personi që praktikisht del në televizor. Unë nuk kam fuqi si kryetari i Lëvizjes Bashk të marr vendime të pa votuara nga struktura drejtuese të Lëvizjes Bashk, që janë sekretariati edhe këshilli koordinues. Për vendimet kryesore, ne shkojmë në antarësi për të vendosur diçka. Që flasim për programin. Pra në këtë kuptim, jemi partia më demokratike në organizim. Po. Flasim për programin. Jeni, që jeni e majtë është qartësisht, don, po jeni e majtë tipit Melenchon dhe Chavez, apo jeni... Çfarë e majtë jeni? E majtë në traditën më të mirë të social-demokracisë evropiane. Pra, e majtë në kuptimin e social-demokracia nisë që nga Mitterrani, që kur mori pushtetin 81-shin, bëri gjitha të shtetëzime, deri dhe banka shtetëzoi, dhe deri të kë via e tretë Tony Blairi, do në që një kapitalist i thekur. Ku e shikoni vetë? Pra, ndaj thash, e majta serioze, unë nuk e konsideroj Tony Blairin e majtë serioze, edhe social-demokraci serioze, më falni. Zakonisht idhulli i Edi Ramës, tani të lutem do të them timin. Jo, është laborist. Po, nga ata laboristët që luftojnë sindikatat, imagjinoni. Nga ata laborist që shkatrojnë, po themi, përpjekjet e punëtorve të minierave ku në tjetër për të organizuar. Kur them e majta dhe social-demokracia serioze evropiane, ju referohem, për shembull vendeve nordike, që ose doni ju, her pas here alternativave që lindin, shuhen, rilindin, rivendosin në vendet të tjera të Evropës, por ama ky është horizonti ynë. Jeni me Pasokun, doni jeni më afër me Pasokun, me Sirizën apo me KKK Epsilon, që është ai parti që nga kohës luftës sot Partia Komuniste. Praktikisht me asnjërin prej tyre. Pasoku është një version i PS-s, KUKUE-ja është një version i nostalgjikëve që janë komplet jashtë historisë. Siriza është një fenomen kompleks, sepse në momentin që erdhi në pushtet, erdhi me aspiratat dhe me mbështetjen e pjesës më të madhe të popullit grek. Mirë po, kam përshtypjen vështirësitë kontekstuale ishin të tilla, sa që ajo parti u detyrua të braktis, le themi, shtyllën kurizore të saj, çka reflektohet në rezultatet e dobta që ka pasur prej ati momenti e tutje. Gjithsesi, e majta ndryshon, socialdemokracia ndryshon, evropiane, flas gjithmonë, nga konteksti në kontekst. Në këtë sens... Cilat janë raportet tuaj me tregun? Në qofë se merëni don pushtetin. Ka shtetëzime, cili ishë sistemi i taksave që do aplikoni? Ne synojmë që në disa sektor, pronësia publike dhe menaxhimi publik të jetë parso. Për shembull, ne kemi pas programin tonë për Tiranën. Autobuzët urban duhet menaxhohen nga një end publik. Pra sot janë monopole private të licencuar në mënyrë korruptive nga bashkia. Ne do donim që transporti publik të ishte në dorë të një enti publik. Siç do donim që në sektorët strategjik, po duke parë rast pas rasti, ne të kishim mundësi të vendosnim jo vetëm pronën publike, por edhe menaxhimin publik. Po ju marr një rast. Minierat. Minierat sot Bulqis janë të përvetësuara, me ato abuzojnë jo vetëm oligark vendazet huaj, po edhe kriminalt lokalitetit. Dhe ai sektor po degradon dita ditës, një lloj siç degradoi rafineria e naftës në Ballsh, ku prej momentit privatizimit
filloi të bjerë vit mbas viti, derisa sot është bërë fush, e kështë dukur fare. Ne mendojmë që në sektorë strategjik, si pas rastit, ato të kthehen në menaxhim publik dhe të menaxhohen në mënyrën e duhur. Nga ana tjetër, gjithë sektorët e tjerë të ekonomisë janë privat, bëjnë mirë që janë privat, mirë po, unë mendoj që duhet nxitur organizimi punëtorëve, që të krijojnë sindikata dhe në këtë mënyrë në vendin e tyre të punës, të përparojnë të drejtat e tyre. Si mundet të krijojnë domë partitë të ndikojnë për sa më tepër qeveria të ndikojnë në krimin e sindikatave? Jo, qeveria i shkatron sindikatat, siç i shkatruat. Qeveritë, po jo ti krijoj. Optimale, po. Që punëtorët organizojnë, bie fjala. Ligji sot thotë që nëse ti e kërcënon punëtorin me heqje nga puna, nëse organizohet sindikalisht, ti gjobitesh ose ke sanksion nga shteti. Mirë, po çfarë bën shteti sot? Ku punëtorët nisin të organizohen, është në rastin më të mirë indiferent. Kur pronari i heq nga puna ose i persekuton. E në rastet më të shpeshta është bashkëpunëtor me atë që persekuton punëtorët. Një qeveri e duhur, disa do bënte, do zbatonte ligjin shumë e thjeshtë. Ka punëtor që duan të organizohen, qofse merr vesh inspektorati punës, ja kanë pushuar nga puna për shkak të organizimit, e bën atë që i pushoi punëtor nga puna në mënyrë të paligjshme, të paguajë kostot sipas sistemin, sistemin fiskal, si e konceptoni? Duhet të jetë një sistem progresist. Bie fjala. Progresist është aktualisht. Jo, nuk është progresist, ose ka një dimension shumë të ulët të progresivitetit, nga ana tjetër bazohet tek bilancet e dy fishta të firmave. Mund të jepni ca shifra? Po ja të marr një shembull. Sot ne paguajmë një tatim mbi vlerën e shtuar, që 20% për pothuajse të gjitha mallrat, që është një taks për konsumatorin. Domethënë edhe lypsi kur blen dy byrek, 20% të taksës ja paguajmë. Pra TVSH-ja të jetë progresive. TVSH-ja mendoj unë, sipas produkteve që blihet, duhet jetë diferencuar. Pa. Pra, produktet e luksit kanë një TVSH më të lartë se produktet bazike, mallrat ushqimore kështu me radhë. Tatimi mbi fitimin duhet ketë një shkallë më të lartë progresiviteti, pa jo të jetë maksimumi 15%, por mund të jetë 20 apo 25% dhe të paguhet, por jo vetëm një taks progresiviteti të bazuar tek të ardhurat e ndërmarrjes, por edhe tek funksioni ndërmarrjes. Ne mendojmë që shteti duhet ta orientojë këtë politika orientuese të zhvillimit ekonomik. Bie fjala, qofse një sipërmarrje private investon në teknologjinë e informacionit, ajo duhet të paguajë më pak taksa se një firmë ndërtimi ose se një firmë e kapitalit spekulativ apo financiar. Pra shteti jo vetëm duhet garantoj rishpërndarjen drejt shtresave më pak favorizuara, po shteti duhet nxjisë përmes politikave fiskale ato sektor të ekonomisë që janë... shikoni sistemin fiskal domun. Duhet të jetë më progresist, do të thotë. Sigurisht, ky 20% që paguhet sot, duhet paguhet për paga më të larta, jo për pagat 1 milion e gjysmë sa ç'është sot, mirë po për pagat që janë mbi 10.000 euro e sipër, nuk ka pse të paguhet 21%, duhet paguhet mjaft më tepër. Do të thonë, pagat e gazetarëve të famshëm të mediave që marrin nga 10.000, 15.000, 20.000 euro në vit, nuk mund të paguhen 21%. Aq sa ai që merr thjesht 1 milion e gjysmë lek të vjetra në muaj. Sigurisht, në programin ton e kemi që tatimi të ardhurave duhet të jetë. Nuk po të them më donë të se mund të donësh tregu jon, po të marr një treg tjetër, të marr don dikush që punon tek na IT, që thatë ju don. Që është një tregu, fal tregut, fiton merr një rok 5.000 euro, 7.000 euro. Ai ka subvencionuar gjithë jetën e vet don për të arritur natë të ardhur. Shumë. Ka investuar. Po, siç ka investuar dhe shoqëria për shkolla. Përse duhet ky lloj parazitizmi don? Që ai duhet don që të paguaj shifra tepër të larta dhe një madje 23% është shumë e lartë. Po më vonë vendet e tjera e kanë shumë herë më të lartë dhe prapja dalin. Po të merrni rastin e Gjermanisë, të Italisë, të vendeve nordike. Njerëz që kanë të ardhurat shumë të larta paguajnë edhe më shumë. Po e di pse nuk bezdisen? Sepse ka një shtet kompetent që ato të ardhurat që ata paguajnë, ato taksat që ata paguajnë, i kthen në shërbime publike. Pa problemi këtu nuk është thjesht niveli abstrakt i taksave, po çfarë bëhet me ato taksa? Qoftë taksat ja paguan një qeverie ose një administratë që vjedh, që abuzon, që s'bën asgjë. Ty edhe 2% taks duket shumë. Nga ana tjetër, një njerëz që profesionist që mund të marrë edhe 5.000 euro dhe 7.000 euro në muaj, unë besoj që do paguante 5% më shumë taks. Në qoftë se e di që ato nuk vjedhen, ato shkojnë për shkolla, ato shkojnë për të konsoliduar strukturën sociale të shoqërisë, shkojnë për spitale dhe shkojnë për mëkëmbjen e të gjithë shoqërisë. Ne nuk duhet ta shohim, nuk duhet të shohim taksat vetëm si një barr që një shtet abuziv na vendos mbi krye. Pa po të jenë haraç, ato nuk do të paguam fare. Po qoftë ne kemi në mendje shpenzimet si do të kanalizoni juve. Duke për shumë nëzitur. Qeveria Berisha kishte prioritet investimet në infrastrukturën rrugore. Don kjo qeveri, don deri tani ka pasur don këtë
Jo të po themun çfarë. Jo, ta mbaroj don po. Ah, okay, okay. Po merr shembull nga s'po gjeje për qeverinë aktuale, s'm duket se ka për qeverinë aktuale don që kjo rilindja urbane, okay. Qendrat e qyteteve, sheshet pra një lloj fasadizimi. Mm-hmm. Juve ku do t'i kanalizoni? Le të them një herë. E para një herë, ne do të subvencionojmë si përmarje novatore. Pra do të subvencionoj shteti ose do ketë, le të themi, favores fiskale për ato supermarket që punsojnë më shumë njerëz. Punsojnë punëtorë më të kualifikuar, prodhojnë më shumë vlerë dhe e rrisin ekonominë e vendit në zinxhirin ndërkombëtar të vlerës. E dyta, do të konsolidojmë shërbimet publike, nga shkollat, tek spitalet, tek ujësjellësat e ngado, në mënyrë që të mundësojmë qytetarëve jo vetëm të jetojnë më mirë, të kenë më shumë shërbime shoqërore, por edhe të kontribuojnë më shumë në ekonominë e vendit. Një shkollë e mirë do të thotë nesër të kesh një punëtor më produktiv. Një punëtor të kraut ose të mendjes që është më produktiv, që prodhon më shumë për shoqërinë, që paguhet më shumë edhe për vete. Pra në këtë kuptim, ne duhet të investojmë tek njeriu. Versioni që, ku diun, marrim një dynja me euroborx, edhe bëjmë një rrugë, edhe pasaj një zot e di sa shërben ajo rrugë dhe a vlen investimi apo jo, duhet të marr fund. Për një arsye shumë thjeshtë, se deri më sot janë bërë me dritshkursi ose janë bërë vetëm për të justifikuar atë haraçin 10%, 20% apo 30% që marrin pushtetarët. Kur japin një licencë, kur japin një tender, ose kur bëjnë një PPP. E qartë. Falenderoj shumë për intervistën. Ishte kënaqësi. Kjo ishte pjesa e dytë e këtij emisioni. Pas një hapësire të shkurtër publicitare, do lidhemi me shumë lidhje Skype nga vende të ndryshme të rajonit, por me një temë të vetme. Konfliktin që po përshkallëzohet në veri të Kosovës. Publicitet. Sërish në transmetim të drejt për drejt, do të flasim për situatën të jetë tensionuar në veri të Kosovës, ku nëse citoj sakt, ish kryeministrin shqiptar të kohës së luftës në Kosovë, Pandeli Majko, vetëm një hap larg është lufta mes shqiptarve dhe serbëve. Situata vazhdon të jetë të jetë dramatike, dhe ku ka pasur gjatë pasdites sotme edhe përplasje mes KFOR-it dhe nën tokës serbe në qytetin e Zreçanit. Çfarë pritet të ndodhë dhe mbi të gjitha përse erdhëm në këtë situatë? Sot kam një panel me 4 të ftuar. Në studio është antari i komisionit të jashtëm parlamentar zoti Kreshnik Çollaku. Zoti Çollaku, mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Përmes lidhjes Skype nga Stuttgarti është politologu i njohur zoti Bedri Islami. Zoti Islami, mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Po përmes Skype-it nga Prishtina është avokati i njohur, por dhe një aktivist i njohur politik, zoti Tom Gashi. Zoti Gashi, mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Si dhe nga Mitrovica, kolegun dhe politologun e njohur, zotin Nexhmedin Spaju. Spaju, mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Mirëmbrëma. Në Nexhmedin, cilat janë të rejat më të fundit se ju do jeni në Mitrovicë? Cilat janë të rejat më të fundit aty? Po, të rejat më të fundit janë që më në fund turma për hërë përfi me plagosit të shumë të ushtarëve të KFOR-it, të cilat kanë hyrë në një ndërmjetës në mes të policisë i Kosovës dhe Më falë të të ndërpres, këto trupat të KFOR-it, të kujt nacionaliteti janë? Kryesisht në italian, hungarez, e tjerë, nga vjen edhe komanda e KFOR-it. Jo, këta që ishin zhvendosur, që ishin sot në Zveçan. Po pra. Okej, okej. Janë, dhe më thonë, italian, hungarez, amerikanët dhe tjerë. Po. Por ajo që farë... Po më dojë kjo betej përcakton në fatin e më të tjeshëm të bisedimeve në mes Kosovës dhe Serbisë. Fitu si këtyre përleshjeve, sigurisht do të ketë një pozicion më të mirë në bisedimet ardhshme në Bruxelles. Natyrisht fitues llogaritet ai i cili nëse Kosova mban një situatë të tillë, nëse flamuri i Kosovës vazhdon të valojë në këto në objektet e komunave veriore të Kosovës, i cili është ngritur për herë të parë mbas 15 vjet pas shpallës së pavarësisë së Kosovës.
Ky ka qenë suksesi më i madh. Vazhdon në këto 4 komuna, vazhdon të jetë flamuri i Kosovës? Po, pa tjetër. Do më thonë, rënje flamurit dhe të rënje veriut, rënje e Kosovës. Nëse flamuri bie në Zveçan ose në Leposavec, ai do të bie edhe në Prishtinë. Që unë të ngjarje do të krahasoja me luftë revlore së vitit 1920, kur definitivisht u bëhet qartë ekzistenca e shtetit shqiptar. Do të thotë që ishte sipas Aguagait, që ka shkruar historinë e luftës së Vlorës, ishte akt më i rëndësishëm se sa dhe vetë shpallja e pavarësisë së Shqipërisë, sepse me luftën e Vlorës në fakt u Shqipëria tamam u konsolidua. Po, keni të drejtë don, sepse jo vetëm në luftën e Vlorës, po pati edhe elemente të tjera. Do nuk u spastrua dhe Shqipëria e Jugut, sepse deri don afër vitit 1920, don Gjirokastra, Korça ishin të pushtuara nga andartët grek. Jo, e qartë, do më thënë, po kjo, do më thënë, vetë dalimi është në këtë rast nëse shpallja e pavarësisë së Kosovës identifikohet me shpallën e pavarësisë së Shqipërisë. Një gjë më ka bërë përshtypje Nexhmedin don se ti banon në Mitrovicë. Gjithnjë përplasjet kanë qenë tek ura e Ibrit, në Mitrovicën e Veriut dhe kur nuk kanë qenë don as në Leposavić, as në Zubin Potok dhe as në Zveçan. Përse don në këto katër nga këto 4 komuna konflikti u përqendrua në Zveçan. Është rastësi apo ka diçka këtu? Jo, për shkakun që është përzgjedhur si vend më strategjik, domthonë nga ana e Vučićit për të bërë betejën, sepse mjafton, do të mjafton të qenë njërën nga këto komuna të përdhosë flamuri i Kosovës dhe efekti arrihej. Fakti që aty është mes Leposavićit dhe Mitrovicës dhe është ngjitur me Ujmanin, ka të bëjë don gjeografia në këtë pikë? Po patjetër, sepse kjo qytet është, domethënë, pika e mesit në mes të këtyre tre qytetëve tjera. E qartë. Kështu që prandaj edhe është përzgjedhur në mënyrë që të grumbulloheshin forcat aty. Në rast se kjo do të mposhtej, atëhere efektja rrihej, dhe më thonë, për gjithë veriun. Fatrasisht nuk arrit, për kunder gjithë tyre dhe nuk pati të vrar, për kunder lëndimeve të shumëta, dhe kjo mund të konsiderohet që akoma Kosova vazhdon të si të them, të mbaj flamurin. Nëse kjo do të ishte një ndeshje futbolit, ku atëhere Kosova akoma është në avantaj. Por loja naturisht nuk ka përfunduar dhe besoj që kjo loj... E qartë. Në Nexhmedin të lutem që ndro në linjë dhe të përfshihesh dhe sërish në biset. Zoti Çollaku, kemi pasur për herë të parë gjithë bashkësinë ndërkombëtare do në qartësisht kundër qeverisë Kosovës. Është një moment për të reflektuar, është një moment një këmbane alarmi? Kemi patur disa reagime të qarta dhe të ashpra, kritike, të diplomacisë. Të cilët qarësisht kanë pretenduar se ky veprim... Po gabon Albin Kurti, apo këto deklarata bëhen në emër të stabilokracisë? Nuk është raportuar me diplomacit kryesore ndërkombëtare. Po. Nuk kam një informacion të brendshëm nëse ka patur apo jo informim apo koordinim, sepse ka qenë shumë dinamike situata dhe nga burimet apo njohjet personale, por çfarë unë mendoj, lexoj dy pamje të ndryshme. Godinat sot, dhe pajtojmë shumë atë çfarë tha Nexhmedini, për herë të parë, mbas pavarësisë Kosovës, në Mitrovicën e Veriut, u vendos flamuri Kosovës. Pra, ka një lëvizje të qartë për të rivendikuar sovranitetin e Republikës Kosovës në të gjithë territorin e saj. Por ai flamur, nuk ka rëndësi nëse kryetari hyn apo jo, por ai flamur, nga ato godina, ndalon dhe sovraniteti Kosovës në mbi atë territori, këtu duhet jemi të qartë. Po lidhur me reagimin e diplomatëve, shoh gjithashtu që edhe një panoram tjetër sot,
Trupat e policisë Kosovë, të cilat ishin të parët që provuan impaktin e parë, sot janë të asistuar dhe plotësisht koordinuara me KFOR-in. Edhe kjo nuk bëhet për një diplomacie. Kështu që mendoj që leximin e diplomacisë që ka apo s'ka dakordësi, se ndonjëherë ka dakordësi dhe për të mësuar. Pra ne duhet të lexojmë dhe të shikojmë çfarë po bën KFOR-i. Mbas kohës. Pra çfarë po bën KFOR-i aty duhet ta përgjigjë. Aty duhet ta dhe çfarë po bën sipas. Dhe lëvizje diplomatike, dhe lëvizje diplomatike duhen parë, duhen lexuar në kohë, kur të kalojë kohë. Nuk mund t'i lexojmë dot sot. Se diplomaci shpeshherë bie dhe dakord, mos bie dakord. Po në fakt çfarë ndodh është rëndësi ka produkti i kësaj që ndodh. Dhe produkti duhet parë, sigurisht një pikë shumë të nxehtë, ka patur akte jashtëzakonisht shqetësuese sot, dhunimi mbi 25 trupave të KFOR-it nga jo nga qytetar serb, unë kam përpjekur të marr informacion pjesëshëm nga kolegë miq në Kosovë dhe Mitrovicë, mendohet se janë të gjithë grupe banda në maska të mbështetura nga Beogradi, madje shqetësimi është se përfliten dhe këto mercenarët rusë të Wagnerit, i cilët i vinë Ballkanit. Pra duket i qartësish ka një Beogradi ka kuptuar ç'po ndodh, ajo çfarë thanë Çmendini është e mbështes plotësisht, është një lëvizje, nëse po luajmë një shah, është një lëvizje shumë e fortë për të ndruar në teren një situatë ngërçi, e cila prej 20 vjetësh Kosova ndërkombëtarët, bisedimet, nuk pa një ta zgjidhte. Si është e legenda e Nyes Gordiane, ti e di. Miti ishte që kushe prente Nyen Gordiane, pushton të azin. Kushe zgjidhte, pa ishe preu e zgjidhi. Aleksandri, vajti dhe në fund e preu. Dhe në rrëtë të simbolizoja, Albin Kurti ka goditur në këtë Nyen Gordiane të veriut Kosovës. Se si do zgjidhet, sigurisht, është shumë sfidante, është shumë delikate, shumë e vështirë, por unë mendoj që sot, dhe në qoftë se kjo realitet mbetet statu quo e re, praktikisht mund themi që Beogradi ka humbur majtjen peng të veriut Kosovës si një gur shau i fort në tryezën e bisedimeve, e koncesioneve që kërkon. Sigurisht është sfidante, sigurisht është delikate, kërkon vëmendje, kërkon shumë unitet brenda Kosovës, unitet mbarshqiptar, unitet të gjithë vendeve NATO në Ballkan, Kroaci, Maqedoni, Malizi. Qartësisht këtu nuk është çështje e një komune, këtu është çështje e përpjekjes përmes Serbisë të fuqive si Rusia për ta destabilizuar, pse edhe për ta coptuar territorin e Kosovës. Zoti Islami, duke qëndruar tek metafora që e Nyes Gordiane që përdori Zoti Çollaku, duke prerë këtë Nyje Gordiane, Albin Kurti, a mos preu dhe urat e komunikimit me ndërkombëtarët? Mirëmbrëma njërë të gjithë dhe të rikorni, çdo qeveri në momentet veçanta ndodhet para dy zgjedhjeve, të drejtës historike dhe të drejtës qytetare. E drejta historike aktualisht është në qeverinë Kurti. Të gjitha këto katër komunat që janë në veriun e Kosovës janë pjesë e pështetit Kosovës, pjesë Republikës Kosovës, të cilët në shkurtin e vitit 2008 kanë fituar pavarësinë nga shteti sërb, pavarësinë de jure, sepse de facto është qenë qeshorë të vitit 1990. Krijimi urave ose prisha urave nuk duket asnjëherë në planin e parë. Gjithmonë ka një paskohë, dhe paskoha është ajo që dominon një çastin e caktuar, pra një çastin e vazhdueshëm. Në çastin e tanishëm, duket sikur të gjitha urat mes qeverisë Kurti dhe bashkisë ndërkombëtare, sidomos shteteve të cilat kanë vendosur politikisht dhe juridikisht Kosova të jetë shteti pavarur, duket sikur janë hedhur erë. Në fakt gjithmonë pas urave ka një rrugtim tjetër që zbut atë qendrimin e parë. Le ta shohim aktualisht. Kosova nuk mund të lërë katër komuna në veri pa u theqe lokale. Do ishte shkelje kushtetutës dhe do ishte shkelje sovranitetit të Republikës Kosovës. Dhe, në anë tjetër, qeveria Kosovës nuk mund të prejsë pa fundësisht deri sa pakisë serbe, e cilë tani përbëndo është abetu 5% poposisë Kosovës, të bushet menjët këthejt në institucion. Ato në mënyrë demonstrative u largur në institucionet. Unë mendoj se pas kësaj është një lojë me madhe, është një lojë Vučićit dhe forcave serbe dhe e një mendimi pro-serb që ekziston në Kosovë,
pa arsi se duket i fshehur, për të dëmtuar qofte dhe nga pozita vetjake, il date qeverin aktuale. Pra, qeveria Kosovës ka të drejt jetë në gjithë të cep, po është Republika Kosovës, pra edhe në to komune. Në qofse pakita serbë, bushet mend, dhe do të iklejt institucionëve, gjithë një në pashpunim me qeverin e Kosovës, unë mendoj sa është e mirë pritur. Natyrisht, ka një fjalë të urtë, thonë, e cavash, se më rrinë ma shpejt. Unë mendoj se duhet kishte pasur koordinim më të gëtë favorshëm me bashkësinë votare, në mënyrë që edhe urat që mendohet se janë të kputura të mos dukeshin tilla. Gjithashtu mendoj se pas natës sotme, unë tani sa u lidha me miqtë e mi, edhe me sotme edhe pamje të ushtarëve të Amerikanë, shumica e ushtarëve të plagosur atje nuk janë hungarës, pa janë ushtarë Amerikanë, edhe vota mendoj se do të filloj të mendoj pozitivisht për këtë çështje kur trupave të forit, pra ushtarëve të NATO-s, ushtarëve të Shteteve të Bashkuara, kur i kanë serb, të vinë nga gjitha anët dhe janë të njohur, domthonë media dhe shërbimet e inteligjencës europiane i kanë saktuar mjaft prej këtyre figurave që janë figura të njohura në botën e krimit, jo vetëm në Serbi, por në Europë, që janë pjesë e protestave të dhunshme. Pra, mendimi i parë është, kur na një fashist ndërkombëtare, të cilët e kërkuan vetë që të vendosin rradhën e parë, ka një egërsi të tillë, egërsi të tillë dhe qëndrim të tillë të forcave regresive serbe, atëherë mendoni çfarë mund të ndodhë me popullsinë shqiptare që është atje. Veprimi në pamjen e parë duket shumë radikal, duket i tejshkajshëm dhe duket i pa motivuar në pamjen e parë. Në thelb, unë mendoj se është një veprim i motivuar, është një gjetur në rrugën politike dhe çasti për t'i thënë, ose koha për t'i thënë dak të gjithë të revanshi që vendon politika serbe të ushtojnë Kosovë që nesër në një mënyrë ose një tjetër në bisedimi që do tjetë të jetë gjithmonë si për kalit dhe të shohë shqiptarët bisedimi si këmë thonë. Është moment shumë i rëndësishëm, por kjo nuk është bënë shkurtin e vitit 2008 dhe letë sjellë një fjalë turë Gjermanit, gjitha krahasimet qalojnë edhe krahasimet që unë bërën të formë, unë besoj se qeveria dhe strukturat e saja të sigurisë, pra qoftë trupat mbrojtëse të Kosovës, qoftë forcët të ndryshme shpejt, qoftë policia, do më shtenë deri në fund rëndimin e qeverisë kurti dhe unë do të duja shumë që edhe gjitha partitë politike në Kosovë, gjitha forcat politike në Kosovë, të lënë atë pjesën e natit, pjesën e hinaj të dhe, ku që dhe në shkotër, dhe të bashkojnë atë që është thelpsore. Mos të arrojmë, në fillimin e marsit të vitit 98, kur filloi lufta në Kosovë, një funksionar i lartë i Departamentit Amerikan të Shtetit, tha që urat me SUCK-s dhe në shenë të gjitha nërë. Po që këra tha është ekstremist të bides terrorist. E keni fjallën për Robert Gelbartin? Për Gelbartin, po, bides a i Gelbartin, me njëherë pas... E konsideroj dhe terrorist e u që këna të rejdo, dhe vetëm pas një muaj u ndryshua dhe emisaru bë Richard Zorbrukut. Po, po... Po, të regoj një rast, zoti Gelbart, ku në shkoj në shtetë, në të panelit e shtetit, pilë një takim figurat të shqyra të bashkohën zretan në Amerikë. Pra, jeni duke thënë që qëndrimi i diplomacisë amerikane, kryesisht, dhe asaj amerikane, në veçanti nuk është statik, por mund të ndryshoj. Këtë jeni duke thënë? Unë besoj se pas gjallit fundit duhet të ndryshoj. Se është absurdi që një diplomatë europiane të i thojë policisë Kosovë, qëfar do një u këtu? Po këtu është Kosovë, më zërë. Në Kosovë, zë njeri është i lirë, ashtu si të janë serbet e Zubin Batokut ose të Leposavicit të shkojnë pej në Gjakov, të njënë Shqipëri, shkojnë në Vlorë, ashtu janë të lirë dhe Shqiptarë dhe Kosovës të shkojnë në Veli. Zoti Gashi, po qëndroni, i lutem qëndroni në linjë, Zoti Islami. Zoti Gashi, ishte momenti i duhur kjo ndërhyrje e qeverisë Kurti, apo duhet të koordinoj më parë me ndërkombëtarët? Dhe në vijim të kësaj, nëse
Do në, se të gjithë po bijem dakord që flamuri i Kosovës që është ngritur në setlinë e këtyre 4 komunave duhet të mbrohet. Në realiteti si është në teren, a mund të vazhdoj të mbrohet? Faktikisht këto gjëra paka shumë ishin të para përcaktuara me qenë se ne pasi që i quam të gjitha institucionet sërbë të Kosovës në pjesën veriore dhe të diktuar apo të detyruar nga presidenti i tyre, presidenti Vučić i Sërbis, i cili pe banda kriminale është duke mbajtur thuja se gjithmonë herë më tepër, herë më pak, përmes rojave të urës që janë krejtësisht të kriminalizuar, janë faktikisht një pushtet, deri më tani ka qenë pushtet paralel, është ditur që në momentin kur atje kanë mbetur 4 komuna veriore, pa kryetar të tyre, janë shpallur zgjedhjet dhe zgjedhjet e para janë shpallur për këto vende në dhjetorin e vitit kaluar. Dhe me qenë se ishte kërkesa e Shteteve të Bashkuara të Amerikës përmes ambasadorit të tyre që është në Prishtinë dhe shteteve tjera, themi Shteteve të Bashkimit Evropian, që këto zgjedhje mos të mbahen në dhjetorin e vitit kaluar dhe të mundësohet të gjendet një datë tjetër, gjë që u gjet. Ishte data 23 prill, do të thotë parafisht para një muaji, dhe zgjedhjet të gjitha ishin legjitime, ishin legale, ishin territorin e Republikës Kosovës dhe ne nuk kemi faj që sërbët e atjeshëm ranën Prysnin e Vučićit, respektive të bandave kriminale që Vučić i kontrolon dhe ja ka mundësoj sërbët i detyroj me dhunë, me friksim që mos të dalin fare në zgjedhje. Dhe me qenë sa ta nuk dole në zgjedhje, pa marë parasysh që e ka ndryshuar me dhunë para më tepër se themi rreth dikun në vitin 2000 faktikisht e ka ndryshuar me dhunë për pjesën demokratike të Mitrovicës dhe të pjesës veriore, atëherë shqiptarët i fituan të gjitha këto 4 komuna dhe normalisht nëse dikush e fiton me zgjedhje, sepse këto nuk janë ilir poste që i emran qeveria Kosovës, janë poste që meren me vota, pa marë parasysh sa është numri votave. Dhe nëse fituan ta 4 shqiptarë që tjenë kryetarë të bashkësive të bashkive atje, atërsi është e mundme që që... Po, regjia ma mundësoni, zotin Gashi, nuk e të gjojnë studio. A, nuk e ke. Okej. Ju lutem tentoni sërish, do ndërko po vazhdoj me zotin Spajiu. Zotin Spajiu, do në teren, si është situata, do në kjo statu kuo? A sa mundet të vazhdoj, kjo statu quo brënda këti kaosi, sa mundet të vazhdoj dhe mbi gjitha donë, flamuri që është vendosur në këto nëselit e këtyre 4 komunave, a mundet donë autoritetet, policia e Kosovës, këfori e ka vundnetin apo jo donë për ta mbajtur? Sigurisht që ai duhet të mbajt, nëse bje flamuri në Zveçanën se Leposavec, ai do të bje dhe në Prishtinë. E veriu i Kosovës është pjesa më rëndësishme e Kosovës. Nga liçeni Gazivodës, dhe më thënë, furnizohen me ujë Prishtina, Mitrovica, Vushtria, Skanderaj, Obiliqi, Fush Kosova, Drenasi. Me vetë faktin që furnizohet Obiliqi, nuk prodhohet do të rrimë. Është arteria e Kosovës, do në është, ujmani është arteria e Kosovës. Dhe po në veri, do në është janë minjerat e Trepqës, janë gjithë... Po, në tjerat, po unë po them të themeloren, dhe më thënë që që Kosova blokohet po që se sërbet marën të zëm ujmanin dhe ose Gazivodën si duhe shquen të ata Kosova blokohet të tërë pa rrym, pa energi elektrike dhe pa uj. Përndaj kjo është pjesë ujmanin tani kushe kontrolon? Nga pikpamja e siguris e kontrolon shteti shqiptar apo strukturat paralelet sërbis? Jo, e kontrolon këfori momentalisht, dhe më thonë, po tash se qerim atej për dhe më thonë që nga ardhe e Albin Kurtit në pushtet, kontrolin biveriu në Kosovës është marrë gradualisht, dhe më thonë njën bërë pika strategike, pika kontroli, dhe më thonë të vetme gjëra rrugë që e ndërtuar në kohën e Albin Kurtit, jenë rrugët që e ndërtuar në veri, që i gjithë investimi, dhe më thonë, nëse qeveria Albin Kurtit ka dështuar në të gjitha fushat në Kosovë, në shëndetësi, në arsim, në kulturë, në infrastrukturë, gjëhet të cilën ajo e ka bërë më sukses, më të plotë,
fuqishëm dhe në infrastrukturën e sigurisë. Më mirë se sa të gjitha qeveritë paraprake është çështja e veriut të Kosovës. Kjo që është koncentruar në një pikë strategjike dhe natyrisht që kur ti je i koncentruar sukseset nuk mungojnë. Po për fatin e keq të Kosovës, meqense shqiptarët zakonisht janë njerëz xheloz, nuk e sulmojnë Albin Kurtin për dështimet e tij në fushat të qeverisë, dështimet e shumta, po e sulmojnë aty ku ai ka suksesin më të madh. Pikërisht në çështjen e veriu. Dhe për këtë janë në gjendje të bëhen tok me Vučićin vetëm për ta sulmuar Albin Kurtin. Dhe harrojnë se mirë, po e sulmojnë një rival të tyre politik, qoftë ta politikanët ose qoftë opinionistët, mediat të cilët nuk e duan Albin Kurtin për shkak se ai nuk i financon siç i financon të thaqë dhe tani financimin kryesor të mediave në Kosovë e bën qeveria e Serbisë në mënyra indirekte dhe duke i përzgjedhur edhe opinionistët të cilët do të flasin në për studio televizive dhe temat të cilat dhe njërë përsëri të një lutem? Por no? Përsëri të një dhe njërë këtë fundit, donë se nuk e di ju kuptova qartë apo jo, pra donë ka analist, ka analist në Prishtinë që financojnë nga Beogradi? Ka edhe televizione që dhe më thënë media, portale, televizione, edhe opinionist, dhe më thënë të cilat në mënyrë të jo të drejtë për drejtë. Po në qëfar forme? Po, Serbia subvencionon kompanit të cilat blejnë në Serbi, duke kushëzuar ato që të sponsorizojnë mediat në Kosovë dhe trajtojnë temat të cilat atyre ju levërdisin edhe që të thrasin opinionist të cilat atyre ju levërdisin edhe duke i trajtuar temat në mënyrën çfarë dëshiron Serbia. Të bëjnë, kjo bëhet në mediat kosovare aktualisht. Kohën kur ishte faqen pushtet ai... Nuk dua t'ju shtrëngoj, më falni, se kjo që thotë, do në është do në e frikshme kjo që thotë zotis pa ju. Nuk dua t'ju shtrëngoj, mundet do në të thoni me... të zbulonin do një emër, do një se kjo është... Unë shikoj do në mediat e e Prishtinës, shikoj disa dhe kur i dëgjoj vë duart në kokë, mirë po... Dëgjoj e lërë, une nuk merëm me investigime, asë me gazetari investigime, asë me hetusi, nuk punoj në polici, asë në shërbimi inteligente, unë bëj analizën, dhe më thonë, unë sho, ata që mbrojnë qëndrimet e Sërbis, dhe që përnojnë, unë e kuptoj, kur dikur që ka i natë Albin Kurtin, punë madhe, e ka... Në pluralizm jetojnë? Po, në pluralizm jetojnë, por që për hirë të i natëve me Albin Kurtin, të ndihmojnë Sërbin në proceset më të rëndësishme, si që është kjo e qështja veriu të Kosovës, se të ke fundit, gjdo qeverie ka fatin, do fitoj një mandat, dy mandat, ose do të bjerë, edhe Sultan Sulejmanit që ka sënduar 26 vite, në fund e ka përfunduar për shtetin e ti. Por, këtu po përcaktohet fati Kosovës për qindra vjetë, dhe të jesh në këto momente, të jesh kundër Kosovës, kundër interesat Kosovës, të friksosh, të bësh propagandë në për gjdo natë, në për televizione, kundër atyre njëzve të cilët përpichen me rizikojnë jetrat atyre për të mbajtur frontin, për të mbajtur interesin e Kosovës, është vepër tradhie. Dhe kjo fatkesish pëndohë në Kosovë. Kjo pëndohë në Kosovë. Zotis pa ju, qëndroj një linjë. Në të vendin të lutem, qëndroj një linjë dhe dështuaj dhe tjerë për nërë skajtit, kur të duan të ndërhyjnë, të ndërhyjnë. Po, Zotis pa ju? Qëllak. Zotis Qëllak, unë falë. Unë nuk e përreshtoj edhe në Tiranë këtë gjitha në Gjmedinja dhe. Duart e Beogradit mbrin, po do një dhe në i dorë tjetër, mbrin edhe në Tiranë. Pra, këtë panoram nuk është e... nuk e shojmë edhe në Tiranë. Mund të ketë idiot të dobishëm, po... Jo, jo, nuk ka idiot dobishëm. Jo, jo, nuk ka idiot ashtë të dobishëm. Po do në që të shqitur? Nuk ka idiot ashtë të dobishëm, jo. Jo, jo, sepse ka një idiot, po kur janë 10, nuk janë më 10 idiot dobishëm. Ka një dorë që i vënloj idiot të dobishëm. Êshtë sistemike, atëre? Êshtë sistemike. Shë që unë pajtojnë në shqecinë e Zotis Pajiu. Pa tjetër atë.
E, i lirë, të lutëm. Po, po, Nexhmedin. Shiko, për shembull, sot isha në një debat për me Skype-it në një televizion turbo nacionalist Beogradit, dhe kur thash që flamuri, me gjithse flitje me tonë shumë nacionalista aty, dhe kur thash që flamuri Kosovës nuk do t'hiqet më nga komunat veriore, nuk asnjëri për tyre nuk mori guximin që të thotë që po do t'hiqet. Edhe pse pas që unë përfundova atë ekspozen time, ata vendosen në televizion këngë, valle që po hidhnin protestusit këtu në Zveçan, po mendoj në shenj, domethënë ja ti kthehem sërish fjalën zotit Çollaku. Po. Në studiot televizive në Prishtinë. Nuk ka pasur studio në televizive në Prishtinë, ku un ka marr pjesë dhe ku ka pasur opinionist që kanë shfaqur, nuk i kanë thënë, nuk do ngritet flamuri i Kosovës në veri. Jemi të qartë, jemi realist. Domethënë këtë kanë thënë shumë bashkëbisedues, madje edhe sot, kur është ngritur flamuri i Kosovës atje, thonë që ai duhet të hiqet nga andej, sepse kështu po na thonë amerikanët, sepse kështu asnjë kërkush nuk e ka thënë, as Blinken, as një tjetër zyrtar nuk e ka thënë që duhet të hiqet flamuri. Jo, fori sot në fakt po ruante flamurin e Kosovës aty. Po bra, po sepse çështja për zyrtar, atë që nuk do të kryen asnjë punë. Sepse nuk kanë realisht asnjë mundësi ta bëjnë ato, ta ushtrojnë natën e tyre. Qëndroni në linjë, Spaju, lutem Çollaku. Tash po ndajm pak Nexhmedin. Çollaku. Por në ngjitje të kësaj ka patur realisht reagime kritike të forta edhe nga Blinkeni, por vini re një element të gjitha reagimet qoftë këtyre kritikeve. Për të mos shkuar pasaj të reagimet britanike djeshme, sot mja sapo ka dalë një e drejtuesës Komisionit jashtëm të Parlamentit Britanisë së Madhe, totalisht në shtetit të Kosovës. Por të gjitha deklaratat kritike, sigurisht kërkohet koordinim, shmangje e dhunës, por asnjëra në prej tyre ti nuk gjen frazën të cila mohon realitetin e ri de facto të krijuar në veriun e Kosovës. Pra të gjitha e marrin si një lëvizje të mirëqen tani më. Sigurisht jo dhunë, jo gjitha këto merat. Dhe unë mendoj që kjo është një lëvizje shumë e fortë. Nuk e di se si do të shkoj, por nëse që do të ketë një impakt edhe në raportet e marrëdhënieve me midis Serbisë dhe Kosovës, po doni edhe dialogut, një metaforë, ndërsa në dialog apo në betejën diplomatike midis Prishtinës dhe Beogradit, loja ishte kush ha ushtarin, kush ha kalin, në fakt ka rënë mbretëresha. Sepse kauza më e fortë që impononte Beogradi ishte moslejimi i suverenitetit të Kosovës në veriun e Mitrovicës. Dhe në momentin që kjo kartë bie, Beogradi shkon në tryezë negociative pa asnjë lloj kush shantazhi më ka Kosovën. Ja, dhe besoj në rast se kjo flamuri këto nuk e ka thënë askush këtu kaq bukur e kaq qartë sa Çollaku. Falenderoj. Dhe në rast se ndodh që flamuri nuk bie nga ato, nuk ka rëndësi fare kryetarët. Flamuri nuk bie, pra ruhet suverenitetit të Kosovës, çfarë karta ka Vučić të imponojë asociacion një krainë autonome si serbska, të kërkoj këtë apo atë, pra i ulet shumë kuota. Dhe në të pikpamje unë mendoj që kjo lëvizje e fortë e Albin Kurtit apo Kosovës është një shajisti shumë të fortë, ka rënë mbretëreshë. Dhe këtu më vjen era një nuk kam prova, po më vjen era një lojtari shau edhe shumë të madhë. Që nuk mendoj se Kosova është vetëm, pavarësisht të replikave dhe që edhe unë i bashkan gjithëm, pa tjetër është jetike bashkë koordinimi me Amerikanë. Ja të se regjia më bërë me shënë që Zoti Gashi u rikëthy edhe onë defekti tekniku shmang, por më dëgjoni pyetjen lutem Zoti Gashi, se ju jeni edhe onë pjesmarës shumë aktiv në debatet televizive në Kosovë. Unë do doja edhe onë të vazhdoja aty ku të ka jo që më për ishë zvërtetës më tronditi Zoti Spahiu. Dhe për ju këta do onë që ndjekin, do onë këtë, kanë këtë qasje në debate, janë idiotë të dobishëm, janë militant të thekur të opozitës, apo janë vërtet të blerë nga Beogradi? Unë besoj që janë të trijat me ne, dhe ne faktikisht në rastet caktume, ashtu si Zoti Spahiu e tha, i dëgjojmë disa prej analizve, sigurisht që jo të gjithë, në televizionet caktuara, të cilët flasin, thuja se janë me gjuhën e Vučićit.
Me siguri që ata flasin shqip, por është shumë e dhimshme kur e përkrahin krejtësisht një politikë të tillë dhe e imponojnë thuja se me analizat e tyre që qeveria Kurtit të tërhiqet nga veriu ku është duke bërë punë tepër të mirë të madhe. Dhe ne faktikisht Albin Kurti është duke kthyer sovranitetin në atë pjesë të Kosovës dhe është duke luftuar me ata që me atë që ja lanë para arsit e tij. I kishmi faktikisht në qeveri deri me 14 shkurt viti 2021 krejtësisht udhëhec të tjerë sa që negocionin me Serbinë dhe ishin shëndruar në një fontan dëshirash të Serbisë dhe është krejtësisht e pakuptueshme. Ne e shpallëm pavarësinë në vitin 2008, pastaj kishim betonizimin e pavarësisë tonë me aktgjykimin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë në Hagë, e cila e tha me aktgjykimin e saj se Kosova nuk e ka shpallur pavarësinë në kundërshtim me të drejtën ndërkombëtare, që i bie në gjuhën e popullit që ne kemi pas të drejtë ta shpallim pavarësinë tonë edhe në kohën kur ishim në administrimin e administratës së OKB-s që quhetun Miku. Pastaj në vend që ta shfrytëzojmë në këtë aktgjykim të gjykatës më të lartë botërore, ne apo ata që ishin në pushtet në atë kohë filluan negociata me Serbinë disa muaj më vonë. Dhe negociatat prej vitit 2011 sollen një situatë të tillë sa që ne formalisht vetëm e kishim sovranitetin në veri, por faktikisht e kishin strukturat kriminale serbe të dirigjuara nga Vučić. Dhe gjithmoni kemi pa ta kriminel eksponent, si po i shihni edhe tani, janë krejtësisht në duar të Vučićit dhe pastaj bashkësia ndërkombëtare, por ndoshta edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke e parë se trysnia bëhet më e fortë tek ai që pranon trysninë dhe para Albin Kurtit të gjithë thuja se pranonin pak a shumë, atëre trysnia bëhej në Kosovën, raport me Kosovën, që të pranon kushtet e Serbisë, sa që u nënshkrua një asociacion në vitin 2013 nga Zoti Thaci, në vitin 2015 nga Zoti Isa Mustafa, që të dy ishin në kryet pushtetit Kosovës dhe gjipatate të tillë, të skuqur, të nxehtë, të zjarrtë lanë në duart të Albin Kurtit dhe sigurisht që ajo që është shkatruar për rreth 22 vite nuk mundet Albin Kurti që ta ndryshoj për një herë për 22 muaj. Dhe duhet ta dim që edhe ambasadori Amerikan, edhe të gjithë ambasadorët tjerë, kur u deklaruan se i përket çështjes së zgjedhjeve, ashtu që e than para folësit e mi të gjithë, askush nuk i kontestoi zgjedhjet e lira në katër komunat veriore të Kosovës. Askush nuk tha as dje, as sot, që ne duhet të heqim dorë nga kryetarët e komunave që i kemi zgjedhur vetë. Dhe sigurisht që kryetarët e komunave e kanë vendin në komunë, në godinat e komunës. Dhe sigurisht që kryeministri Kurti apo qeveria Kurti ka obligim që t'ja siguroj këtyre që ata të kenë qasje fizike në këto komuna, sepse është e pamundshme, është jo normal që dikush paramendoj që kryetarët e komunave në veriun e Kosovës apo kudo tjetër do të punojnë online nga një zyre dikun me një shkollë fillore apo ndonjë një shkollë të mesme në territorin e komunave ku i kanë fituar zgjedhje. Por unë besoj që para bashkëpunimit me bashkësinë ndërkombëtare, gjë që është e nevojshme, ne duhet faktikisht kemi një bashkëpunim, kemi një koordinim të në mes të qeverisë Republikës së Kosovës me qeverinë e Republikës së Shqipërisë. Dhe shpeshher jemi faktikisht të shqetësuar tej mase kur i shohim edhe deklarimet e kryeministrit Rama, kur është faktikisht në një linjë thuja se është me Vučićin. Duhet ta zgjedh se me kanë ashtu vëlla. Nuk mundet herë të luaj lojën ashtu dhe herë të luaj lojën kështu. Dhe nuk mundet çdo të dytën ditë ta përmend Zotin Thasi, të cilin nuk e mbrojti fare sepse gjykata speciale ishte një keqje e paralajmëruar dhe Zoti Edi Rama nuk bëri asgjë që s'pa ku të flet kundër kësaj gjykate dhe po e shihni tani si është një prej lajmeve kryesore. Po mos ka një ndarje rolesh me Kurtin, njëri bën policin e mirë, tjetri bën policin e keq. Po jo, jo. Paramenone në qëfar situate kemi jarë na, që sot ishte një prej lajmeve kryesore, përveç këtyre që po flasim për komunat veriore, ardhja e Thaçit në Kosovë. Dhe po e shihni çfarë kemi bërë vetë vetës. Tjet lajm sensacional që Zoti Thaçi pas ka ardhur në Kosovë për ta vizituar nënën e tij që është esmuar, do thotë paramenone sa ka ndryshuar bota, sa ka ndryshuar Kosova. Si mund të jetë lajm sensacional ardhja e Thaçit në Kosovë, kur ai vendin e ka në Kosovë përjetësisht. Mirë po, këta që në thojza na dënin, këta edhe deputetë e Kosovës, të ngazlyer edhe nga Serbia, edhe nga Rusia, me tre gosh, viti 2015,
votuan diçka që është përgjithsisht e dëmshme edhe për kombin tonë shqiptar, për Kosovën posaçërisht si shtet i ri, për pjesëtar të UÇK-s, formuan një gjykatë speciale. Do thotë ne jemi marrë me çështje të tilla, saqë u shëndruam vetëm në deshifrimin e dëshirave të Serbisë. Dhe pastaj gjendja eskalon, normal që eskalon, kur Albin Kurti dën, duhet dhe mundet me shtri autoritetin në pjesën veriore të Kosovës, sepse kjo është Kosovë. Dhe po e shihni që tani e kemi një situatë krejtësisht tjetër. Kfori faktikisht hyri në mes të policisë tonë dhe në mes të këtyre kriminalëve që janë të dirigjuar nga Vučići. Se po mas të ndërhyjnë te Kfori, atëherë mund të kishte pasoja fatale në njerëz, qoftë në këta kriminal, qoftë ndoshta edhe në policinë tonë. Mirë po, situata nuk mund të qetësohet kur kemi të bëjmë me një Vučić i cili është pasars i Miloševićit dhe me njerëz të tillë, të cilë ndryshe folin me të punëta, ndryshe folin në Serbi, qëllimin e vetëm Vučić që ka që ta ruaj pushtetin e tij, sepse ai as që e ka, do të thotë në fund të menjes e ka mirësjenjen okay. e Serbisë. Zoti Gashi, don Sër... po ju pyes dhe juve, po pasi të përgjigjet zoti Islami, don çfarë pritet të ndodh tashmë në këtë të ardhme të afërt? Do ketë eskalim, do ketë përshkallëzim të konfliktit aty të tensionit? Zoti Islami, apo do kemi në negociata, që pritet të nisin, një certifikim të asaj që pëndodhë në teren, sepse gjithë një negociatat, të paktën në Dayton, në kudo, kanë qënë donë një certifikim i realitetit në teren. Një pranim nga i palve konfliktuale i asaj që kanë arritur në teren. Po, Zoti Islami? Shikoni, është herët për të pasur përcaktime të tilla koncize. Jam shumë i lumtur që në studion tuaj dëgjoj kaq shumë nacionalizëm. Edhe nacionalizëm apo patriotizëm? Nga një herë, nacionalizmi i përmnerë një kobi të vogël. Nacionalizmi i përmnerë shqiptarëve, sepse nacionalizmi të shqiptarët është një në mungesat më të ndjeshme që kemi ne. Edhe nuk është si nacionalizmi serb, po si nacionalizmi grek, ka qenë që po një nacionalizm brenda kufive të vetë, dhe asë njëherë një nacionalizm agresiv. Pra, unë bashkohet dhe thënjën e Gjavahit Spajut, që nacionalizmi i përmerë shqiptarëve. Por, le ta lëmë këtej, është herët për ditur për fundimin e kësaj. Është një filles që duaj bërë një ditë, mirë që u bërë tani, do të dëshëroja me shpirt që të qëndron të deri në fund kjo çështje, do të dëshëroja që institucionet e Kosovës më shumë, se sa thjesht me legitimitetin që i dhanë kryetarëve të komunave të zgjedhur, më ajo pjesë të popullsisë që u zgjodh, të interpretojnë edhe me ide, me vizione të reja, me bashkëpunim. Unë e di, falë mirë, çfarë situatë është Kosovë, e di që ka përplasje të vazhdueshme. Jam një nga ato që nuk e mohoj që për të arritur deri këtu ka patur hapa progresiv shumë të njëshëm. Jam përkrasi atyre që kanë sjellë lirinë e Kosovës, që kanë shpallur pavarësinë e Kosovës, që kanë legitimizuar në institucionet më të larta ndërkombëtare këtë pavarësi, dhe asnjë popull nuk mund të mendojë se gjithçka fillon me zhvillimin e një qeverie ose me ardhmën e një qeverie tjetër. Çdo popull ka historinë e tij dhe kjo histori ndërton shkallët në të cilët arrihet në procesin definitiv. Unë kam mbështetur veprimin e fundit të qeverisë Kurti, e mbështes sepse du Kosovën një pandar. Kjo është një çështje e cila nuk do kaloj kaq lehtë, është një çështje që e zgjoj edhe njëherë kancelarinë ndërkombëtare, e cila në fakt është gjetur jo e përgatitur si duhet, sepse të gjithë po thonë të ketë një qetësim situate, por nuk të regojnë rrugët e qetësimit, nësa unë mendoj se rruga e qetësimit është vazhdimi i kësaj që po ndodh, pra në mënyrë simbolike flamuri i Kosovës duhet të jetë ato katër komuna, dhe në mënyrë vizionare duhet të jenë edhe ideja e ardhshme e qeverisë Kosovës dhe të gjitha forcave politike të Kosovës që vazhdojnë atë. E qartë. Qëndrimi i Shqipërisë, qëndrimi zyrtar i Shqipërisë, pavarësisht nga ato që Shqipëria mund të bashkëpunojë në pas ura me qeverinë e Kosovës, është i njëjtë
me qeverin shtetëve të bashkuar të Amerikës dhe të gjithë bashkimit tërkombëtar. Mos tashtrim një çështje kombëtare me probleme politike. Kombi qëndron mbi politikën. Pra nuk është koha për të bërë politikë dhe për të ndarë kush ka merita më tepër, është koha që gjithë shqiptarët të jenë të unisuar, të jenë të përbashkët në mendimin, në vizionin, në qëllimin, në idetë dhe realizimin e këtyre ideve, sepse është momenti ndoshta vendimtar që Kosova të marrë formën e saj islami. Zoti, duke falënderuar për ftesën, ju uroj natën e mirë ju dhe gjithë panelit. Faleminderit dhe jeni si gjithnjë i mirëpritur në këtë studio. Zoti Gashi, çfarë pritet të... Po? Mirë, desha vetëm këtu të mos e huqim këtë çfarë e tha Krishtin Çollaku, e që është shumë rëndësishme, që është, do të thonë, nga të gjithë to që kam dëgjuar, tani është i vetmi që ka kapur thelbin e gjithë kësaj çfarë po ndodh. Kjo thjesht po bëhet fjalë për pazarin që po bëhet në Bruksel, ku palët zënë pozicion më të favorshëm dhe palët që fiton sigurisht që e ka pozicionin më të mirë. Tani për tani, nëse kjo situatë ngelet kështu edhe mbas një kohë relativisht, ndoshta maksimumi 2 muaj, nëse mbetet e tillë, domethënë nëse flamuri i Kosovës valon në këto 4 komuna, atëherë pozicioni i Albin Kurtit do të jetë shumë i favorshëm. Ti si e parashikon, do arri ta ruaj këtë të don këtë besoj që po, sepse në të kundërtën, do më thënë, është një skenar shumë opozit. E qartë, e dim atë qartë, qëfar ndo? Nëse bandët e vuqiqit e mundin policinë e Kosovës, Kufiri zbret shumë kilometra më poshtë, e qartë. Po, edhe pastaj ai trimërohet edhe që ushtria sërbe të futet në Kosovë, kështu që kemi një situatë, domethënë, jashtëzakonisht të keqe. Nëse Zoti Gashi, po, dhe besoj që policia e Kosovës do ta mbajë, domethënë, këtë pazarin lart dhe propozimi që do të vijë për nga ndërkombëtarët, nga ndërmjetësit për nivelin e autonomisë së sërbëve në Kosovë, domethënë për statutin e asociacionit, do të jetë më afër për propozimet që ka bërë Albin Kurti se sa propozimet që është modeli kroat. Po, Zoti Gashi, ju çfarë parashikoni? Modeli Bosnjës që ka propozuar Vučić. Po, faleminderit pa ju. Gashi? Unë besoj që gjendja do të mbetet pak a shumë e njëjtë dhe besoj që e pas që lëndimi i këtyre pjesëtarëve të KFOR-it e vërtetoj faktikisht që policia jonë speciale në veri nuk është problem. Problem janë bandat kriminale. Dhe ky fakt është i pamohueshëm dhe besoj që prej ditës së nesërme gjërat do të ndryshojnë edhe sa i përket deklarimeve edhe të ambasadorit amerikan, edhe të ambasadorëve të tjerë të shteteve të bashkimit të evropian dhe të gjithë atyre që e duan një paqë, sepse duket që duhet përfundoj koha një herë mirë që Serbia tjetë përgdhelura për shkak të luftës në Ukrainë. Mendoj që gjithë e dim sa po insiston dhe sa po investon Amerika, do thot për t'i ndihmuar Ukrainës dhe sa është insistuese Rusia që ta okupoj Ukrainën. Ju e keni pa faktikisht edhe shkronjat në Qirilicën sërbe që ju vun faktikisht automjeteve të KFOR-it. Edhe zëja gjithashtu. Edhe automjeteve të policisë Kosovës, sa që në autoblinda, u vu edhe një autoblinda të policisë Kosovës, to që po i shohmi në monitor televizionit juaj, faktikisht janë një tentim i poshtrimit policisë Kosovës, por ata reaguan në mënyrë krejtësisht profesionale. Dhe për ta kuptuar më thjesht se çfarë po mundon ta them, vetëm imagjinone që në Preshev, Bujanovc dhe në Medvez jetojnë rreth 95% ato komuna shqiptarë. Dhe po të kishte një protest të tillë dhe po që se i kishme atje policinë sërbe dhe ushtrinë sërbe dhe po që se shqiptarë do t'i ngjyrosnin kështu me bojë si që vepruan sërbë sot, çfarë do të ndodhte? Por ne kemi një qeveri shumë përgjese dhe duhet ta dim që Trysnia duhet të shkoj ka Beogradi, jo ka Prishtina. Momentin që shkon ka Kosova e jo ka Serbia, gjërat mund të përshkallëzohen, por duhet një herë mirë që ta ndalim Serbinë dhe Serbia duket që shpesher e din që ta respektoj vetëm gjuhën e forcës. Me siguri që ne nuk jemi tani në pozicion
që të bombardojnë NATO-ja edhe një herë Serbinë, edhe pse nuk do të ishte ide e keqe, por duhet që ta kuptojnë edhe një herë që realiteti me persona si Vučić nuk mund të ndryshoj, sepse ata këto gjëra i bëjnë, kinse po kujdesen për Serb Kosovë dhe qëllimi i tyre është mbajtja e pushtetit në Serbi. Dhe në ruzlin toksor nuk keni një pakicë kombëtare që është më pak se 4%, që ka të drejta më shumë se që i kanë Serbët në Kosovë dhe prapë është problem, sepse formuan një super minoritet i cili dëshiron që da glabroj gjithë Kosovën apo spaku një pjesë të madhe të territorit Kosovës, si zoti Spahyu e tha, ne pa pjesën veriore nuk mund të jetojmë faktikisht. Kosova do të ishte e vdekur pa resurset që janë në veri, e përmendi Ujmanin, ju e përmend Treqen, dhe atëherë çfarë do të na ofrojë? Do të na ofrojë si një karrot bashkimin me Shqipërinë. Sigurisht që ne duam bashkimin me Shqipërinë, por jo si një gjysmë Kosove. Me qartë. Zoti Gashi, zoti Spahyu, ju falenderoj që ishit te pesë pyetjet. Për herë të parë dhe shpresoj t'ju kem sërish të ftuar. Regjia po kthehem në bisedë me zotin Kreshnik Çollaku. Kreshnik, çfarë pritet të ndodhë? Dhe çfarë roli duhet luajë Shqipëria, se jeni antar i komisionit të jashtëm parlamentar? Unë mendoj që urat midis Kosovës dhe partnerëve serbë i Shtetit Bashkuar nuk janë prishur, ato janë të forta dhe nuk ka forcë shans të prishen. Fakti e provon që këfori tani më po mbron flamurin e Kosovës në komunat. Mendoj që lidhur të çështja e Shqipërisë, nuk është rasti i parë, por rasti i fundit, ishte shqetësuese në vlerësimin tim reagimi i parë i kryeministrit Rama kur ngjarja ndodhi. Shtetet Bashkuara u lejohet të jenë kritik. Bashkimit Evropian u lejohet të jenë kritik. Gjermanisë gjithashtu. Por Shqipërisë, kryeministrit Shqipërisë, kur rrezikohet Kosova apo kur vihet Kosova në një pozitë kaq të vështirë, qoftë brendshme, qoftë ndërkombëtare, nuk i lejohet, nuk mund të sillet si një vëzhgues neutral i OSBE-s, si drejtues i radhës së OSBE-s, si drejtues i mjekëve pa kufia, ku diun në shoqëri të tjera. Shqipëria, kur Kosova preket, në mënyrë volente ose nolente, me dashje pa dashje, është brenda. Dhe unë mendoj që deklarata të tilla, që janë vetë panevojshme ajo reagimi i Ramës, dhe nuk i shërben asgjë, as reputacionit, lojës diplomatike të Ramës, është e pa llogaritshme, por dhe kryon një imazh ndërkombëtar të paktën idenë se qeveria e Kosovës është e braktisur. Shqipëria, kur bëhet fjalë për rrezikun që është Kosovës, edhe kur Kosova ka gabim, do të jetë dhe duhet të merret në krah të Kosovës. Unë jam i parimit se Shqipëria, institucionet e Shqipërisë, duhet të mbajnë distancën e tyre, reale, jo paternaliste, mbi çdo zhvillim të brendshëm në Kosovë. Marrëdhëniet politike me njëri tjetrin, marrëdhëniet e shqiptarëve me serbët në Kosovë, është çështje e Kosovës. Por kur një shtet i tret, apo i dytë si Serbia, rreshton ushtrinë dhe tanket në kufit të Kosovës, atëherë kjo nuk është çështje ku Shqipëria mund të qëndrojë neutrale. Dhe zëri duhet ngritur, duhet denoncuar këto fakte. Kaq detyrim e ka Shqipëria. Për sa i përket mua, kam plan dhe po e them tutje ju për herë të parë, ne pas nesër besoj kemi mbledhur komisionin e jashtëm dhe kërkoj kryetarit komisionit zonjën Skodeli të thrasë në një dëgjesë në komisionin e politikës së jashtme, ministren e jashtme zonjën Xhaçka të raportojë për masat dhe demarshet dhe situatën që po zhvillohet. Shqipëria nuk mund të jetë neutrale në histori. Shqipëria duhet të luajë një rol aktiv, dash koordinimi me partnerët strategjik, dash koordinimi me Kosovën, por Shqipëria duhet të sillet si një aktor i cili ka përgjegjësinë të garantojë paqen e stabilitetin Ballkan. Dhe paqja e stabilitetin Ballkan nuk garantohen kur një vend ballkanik si Serbia, kur një president si Vučić, cilin për pak na e shpallën lojtar aktor të paqes, hero të paqes në Ballkan, rreshton ushtrin në kufirin e Kosovës. Ju a thash, për çfarë ndodh brenda Kosovës, raportet serb-shqiptar, raportet politike është çështja e tyre, Shqipëria duhet të mbajë distancë. Por kur Kosova kërcënohet nga një shtet i tretë, siç është Serbia në këtë rast, si mund të hesh Shqipëria? Si mund të marrë role neutrale Shqipëria në këtë histori? Prandaj them që ne duhet të qasem në mënyrë më realiste dhe përgjegjësisë sonë që kemi si vendëtar i NATO-s, sepse garantojmë patjetër jo vetëm sigurinë tonë, por dhe rajonin. Dhe cënimi i sigurisë i paqes në Kosovë është një cënim i sigurisë dhe paqes në rajon. Dhe ne kemi detyrë ta mbrojmë, siç kundër kanë edhe vende të tjera, antarët NATO-s, kroatë,
Maqedonas, Malazes. Kështu që mendoj që në këtë plan jam dhe unë mendoj që është një debati duhet hapur edhe në politikën tonë, dhe në politikën e jashtme, dhe në parlament, dhe në komisionin e politikës së jashtme, po dhe në debat me qeverinë. Ka ardhur koha, ky nuk është momenti të bëjmë politikë, unë pajtohem atë çfarë tha i ftuari juaj pak më parë. Këto momente nuk janë momente për të bërë politikë dite, as ne këtu në Tiranë, as ata në Prishtinë. Ne duhet të jemi të unifikuar në momente të tilla rreziku nacional, sepse atje rrezikohet një, aty rrezikohet shkrimi një historie të re 100 vjeçare për Kosovën. Dhe ne këtu duhet të jemi konstruktiv, sigurisht një urë, një garanci për marrëdhëniet me partnerët strategjik SBA, BE, NATO më radh, por patjetër një zonë mbrojtje të Kosovës. Kosova nuk mund të jetë, nuk mund të lihet vetëm në këtë situatë, edhe në rastin se gabon diku, sepse sigurisht janë nën presion, janë nën tension, Tirana nuk mund dalë para të kritikojë qeverinë e Kosovës, edhe kur ata e kanë ta marrim se ka qenë gabim, apo e pa koordinuar, apo gjak nxehtësi, apo lëvizje fort. Po si mund dal Tirana e para të kritikojë? Po lëre të dalin të flasin njerëz të tjerë. Ka kush e kritikon? Dhe duhet dikush ta mbrojë. Dhe në ditën e fundit Shqipëria do duhet ta mbrojë Kosovën. E qartë. Zoti Çallaku, falenderoj shumë. Faleminderit. Ky ishte emisioni për sot, rishihemi të anën tjetër. Natën e mirë të gjithëve.